Ishuri News, përshëndetje, qëndrojmë së bashku për rreth 2 orë e 30 minuta, do të përcjellim patjetër informacionin e fundit edhe do të ndjekim gjithçka do të ndodhë në kohë reale, siç bëjmë në fakt nga hëna në të premte. Një ngjarje tragjike ka ndodhur këtë të premte në një shkollë në Durrës, një nxënës 17 vjeçar ka humbur jetën gjatë orës së fizikulturës në gjimnazin Gjergj Kastrioti. Sipas informacionit paraprak, i riu me inicialet FS dyshohet se ka psuar infarkt. Në vendngjarje ndodhen efektivët e policisë dhe grupi ekspertizës të cilët punojnë për zbardhjen e rrethanave dhe shkaqet e plota të kësaj ngjarje. Ndërkohë detajet e reja kanë dalë në dritë nga vdekja e 78 vjeçarit në Korçë, i cili humbi jetën ditën e djeshme pas raportimeve se në shtëpinë e tij ishin futur disa persona për ta vjedhur atë. Burimet e sigurta nga Juri News Albania pranë grupit të hetimit thanë se ka qenë postieri i shërbimit postar, ai që ka kërkuar të takohet me Gëzim Vijën për t'i dhënë një shërbim poste, por ai e ka gjetur derën e mbyllur. Duke këmbëngulur, postieri ka vënë re nëpërmjet dritares rrugën e shtrirë të 78 vjeçarit dhe menjëherë ka lajmëruar fqinjet dhe policinë. Nga ana tjetër, familjarët kanë deklaruar për grupin e hetimit se 78 vjeçari Gëzim Vija nuk dispononte shumë të mëdha financiare, me përjashtim të pensionit të tij mujor dhe një shumë të vogël kursimesh që e kishte siguruar nëpërmjet qiras së tokës. Gjithashtu të afërmit e viktimës ka bërë me dije për grupin e hetimit se nuk kanë konflikte me persona të tjera, ashtu siç nuk kishte borxhe tek të tretët 78 vjeçari. Ditën e sotme, policia është rikthyer edhe një herë tjetër në banesë, por edhe në lagje ku ka mbikëqyrur zonën dhe gjithashtu ka gjetur kamera të tjera të sigurisë, të cilat po kqyren për të parë lëvizjet e mundshme të autorit të kësaj ngjarje. Po ashtu nga grupi i hetimit vërtetohet se i moshuari ka patur 2 goditje në kokë. Brenda në banesë ka patur sende të thyera, çfarë tregon për një përleshje të mundshme mes autorit ose autorëve dhe viktimës, ndërsa të njëjtat burime shtojnë se janë afër identifikimit të autorëve, por ende nuk ka një emër konkret. Ndërkohë pista e vetme e hetimit dhe për grupin hetimor është ajo e grabitjes me pasojë vdekjen. Me lajmet nga politika, kryeministri Rama mblodhi këtë të premte kryetarët e bashkive në Pallatin e Kongreseve. Në fokus të takimit ishin çështjet që lidhen me pushtetin vendor, ku kreu i qeverisë deklaroi vendosjen e një flote automjetesh në dispozicion të bashkive për të lehtësuar ujitjen dhe pasojat e përmbytjeve, prodhimin e mjeteve zjarfikse. Po ashtu, Rama kërkoi nga kryebashkiakët që të hapin zyrë juridike për qytetarët për t'u ardhur në ndihmë për kadastrën. Pas takimit me kabinetin qeveritar dhe grupin parlamentar, radhën këtë të premte kishin kryetarët e bashkive. Në kuadër të turit punët për Shqipërinë, kryetari Rama zhvilloi një takim me kryebashkiakët socialist për çështjet që lidhen me pushtetin vendor. Kreu i qeverisë deklaroi se në dispozicion të bashkive në muajt në vijim do të vendoset një flotë automjetesh për të lehtësuar pasojat e përmbytjeve. Një flotë të re automjetesh të cilat do duhet të ndihmojnë të gjitha proceset që kanë bëjnë me pastrimet e kanaleve në mënyrë që të lehtësohen qoftë proceset e ujitjes, qoftë pasojat që vinë nga përmbytjet. Paralajmëroi se do të nisë edhe prodhimi i mjeteve zjarfikse. Jemi shumë të vetëdijshëm për mangësitë e trashëguara në logjistikën që lidhet me zjarfikset. Do të fillojmë të prodhojmë dhe të vëmë në dispozicion të bashkive automjetet zjarfikse që janë të domosdoshme dhe do të bëhen gjithmonë më të domosdoshme, duke pas parasysh që fenomeni i zjarreve po vjen duke u agravuar. Kryebashkiakëve u kërkoi që të hapin zyrë juridike për të ndihmuar qytetarët në lidhje me kadastrën. Ka shumë ankesa për kadastrën, por nga gjithë analiza e bërë, një pjesë e madhe e ankesave për mos marrjen e shërbimit vinë si rezultat i mos kryerjes së aplikimit në mënyrë korrekte ligjore. Identifikimi i shtëpive të vjetra që duhet të kthehen në muze ishte një tjetër detyrë për të parët e qyteteve. Identifikoni shtëpitë që kanë potencialin të bërë muze, që duhen shpëtuar nga rënimi, që plotësojnë kriteret për të klasifikuar si vlerë në rrezik e trashëgimisë kulturore, sepse janë të pabanuara.
Bashki do të bashkëpunojnë me qeverinë për të fuqizuar kapacitetet e emergjencave, po ashtu do të ngrihet një task force për mbetjet dhe do të hartohet një plan që do të shtrihet nga sensibilizimi tek hapat konkret. Sali Berisha deklaroi se raporti i BAR nuk është miratuar për Shqipërinë, ndryshe nga Mali Zi që sipas tij ka avancuar me unanimitet. Kreu i Partisë Demokratike lidhi këtë situatë me mungesën e progresit në luftën kundër korrupsionit dhe bëri thirrje për protestën e 17 prillit. Në konferencën e kësaj të premte, kryedemokrati Sali Berisha u ndalte procesi i integrimit, duke theksuar se për shkak të dështimeve në luftën kundër krimit dhe korrupsionit, Shqipëria nuk ka avancuar me ritmet e Malit të Zi. Sipas tij, votimi i Barit në Bruksel ka qenë unanim pro për Malin e Zi, ndërsa për Shqipërinë nuk është votuar. U njoftuar nga zëdhënës të Bashkimit Evropian, spari se Mali i Zi i Bari është votuar me unanimitet. Dhe jo si të mashtron zëdhënës i jashtë e Mirams, këtu, që jemi ne para, së është vërtet. I Bari për Malin e Zi është votuar me unanimitet. Së dyti, për Shqipërinë absolutisht nuk është votuar. Duke folur për komisionet hetimore që janë refuzuar opozitës, Berisha cilësoi atë si një arsye shtesë që shqiptarët të dalin në protestën e 17 prillit kur shohin se opozitës i mohohen të drejtat e saj themelore. Prej 8 muajsh nuk ka asnjë komision hetimor. Ndaj dhe ne u jemi drejtuar qytetarëve. Ndaj dhe protesta e 17 prillit është kryengritja paqësore më e rëndësishme e qytetarëve shqiptarë. Parlamentin e kanë asgjësuar. Mëdej duke u ndalur tek situata e brendshme në Partinë Demokratike, Sali Berisha komentoi edhe përjashtimet e fundit që kanë ndodhur në disa deg të partisë. E kam thënë gjithnjë që ata të cilët kanë punuar për kundërshtar do marrin atë që meritojnë. Megjithatë, secili ka të drejtën të ankimojë dhe të faktojë se është ndëshkuar në mënyrë të pamerituar. Pas përplasjeve të një dite më parë, Partia Socialiste kërkon përjashtimin e Elda Hotit edhe Albana Vokshit me 30 ditë si edhe Flamur Nokës me 60 ditë, ndërsa Partia Demokratike kërkon përjashtimin nga seancat parlamentare dhe komisionet të Taulant Ballës me 60 ditë. Partia Socialiste dhe ajo Demokratike kërkojnë marrjen e masave disiplinore për 4 deputet, pas përplasjeve një ditë më parë në sallën e seancave plenare. Në 2 kërkesa të ndara, drejtuar Sekretariatit të Etikës, socialistët kërkojnë përjashtimin e 3 demokratëve, Elda Hotit, Albana Vokshit dhe Flamur Nokës, që një ditë më parë u përfshin në debat dhe konflikt me Taulant Ballën. Partia Socialiste kërkon që Elda Hoti dhe Albana Vokshi të përjashtohen me 30 ditë, ndërsa Flamur Noka me 60 ditë. Ndërkohë, Partia Demokratike në kërkesën e saj thotë se Taulant Balla duhet të përjashtohet nga seancat plenare dhe komisionet parlamentare 60 ditë, pasi ka përdorur gjuhë fyese dhe kërcënuese ndaj deputetes Elda Hoti. Në dokument gjithashtu përmendet edhe një tjetër episod gjatë seancës, ku Balla akuzohet se ka përdorur gjuhë jo parlamentare ndaj deputetit Fatmir Mediu. Një ditë më parë, socialistët dhe demokratët u përplasën pasi kryetari i kuvendit i ndërpreu fjalën deputetit Flamur Noka dhe gjithçka përfundoi me debat dhe konflikt, duke bërë që mazhoranca të kalonte menjëherë në votimin e rendit të ditës. Qeveria e Kosovës ka miratuar ligjin për masat e përkohshme për produktet ushqimore dhe karburantet. Kryeministri Kurti tha se në miratimin e projektligjit eviton keqpërdorimin nga ana e tregtarëve. Ky projektligj vendos një balancë të domosdoshme ndërmjet funksionimit të lirë të tregut dhe përgjegjësisë së shtetit për të mbrojtur interesin publik në situata të jashtëzakonshme. Ai krijon instrumente të qarta për ndërhyrje të përkohshme, të targetuara dhe të bazuara në evidencë, në fakte, duke shmangur deformimet afatgjata të tregut. Ky ligj garanton furnizimin dhe çmimet përballueshme për produktet bazë në kohë krize, pastaj parandalon spekulimet dhe fitimet e pajustifikuara në kurriz të qytetarëve dhe më tej siguron reagim të shpejt institucional kur tregu destabilizohet. Për herë të parë krijojmë mekanizëm të pavarur, bordin, i cili vendos mbi bazën e të dhënave dhe interesit publik
e kurse të interesave të ngushta. Një rektor universiteti në Serbi, i cili gëzon mbështetje të madhe nga studentët protestues, ka deklaruar se është i gatshëm të përfshihet në zgjedhjet e ardhshme të parakohshme parlamentare nëse qytetarët e kërkojnë një gjë të tillë. Arkitekti dhe rektori i Universitetit të Beogradit tha për mediat se është i hapur për një angazhim të tillë, çka mund ta vendosë atë si kundërshtarin kryesor për momentin të presidentit Aleksandar Vučić për postin e kryeministrit në zgjedhjet e pritshme gjatë këtij viti. Nëse qytetarët më kërkojnë, do ta pranoj atë angazhim, deklaroi Đokić. Kjo deklarat vjen një ditë pasi policia e cilësuar nga studentët si e kontrolluar nga pushteti bastisi për herë të dytë ndërtesën e rektoratit nën pretekstin e hetimeve për vdekjen e paqartë të një studenti në Fakultetin e Filozofisë. Javën e kaluar, pas kontrollit, mira student u mblodhën para rektoratit për të protestuar, duke akuzuar autoritetet për shkelje të autonomisë universitare dhe rritje të presionit ndaj profesorëve që mbështesnin protestat. Protestat studentore kundër qeverisjes së Vučićit dhe Partisë Progresive Serbe vazhdojnë që prej nëntorit të vitit 2024, pas shembjes tragjike të një strehe në stacionin e kurudor të Novi Sadit, ku humbën jetën 16 persona, përfshirë një student. Studentët dhe opozita kërkojnë përgjegjësi nga autoritetet, duke lidhur tragjedin me korrupsionin në sektorin e ndërtimit dhe duke theksuar se ndryshimi i pushtetit është i domosdoshëm për drejtësi të plot. Ndërkohë, presidenti Aleksandar Vučić ka paralajmëruar zgjedhje të reja gjatë këtij viti, por pa caktuar një datë konkrete, ndërsa studentët po përgatiten të marrin pjesë për herë të parë në zgjedhjet parlamentare përmes një liste të veçantë ku Đokić shihet si kandidati më i favorizuar për ta udhëhequr ata. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Mark Rutte do të vizitojë Washingtonin javën e ardhshme për atë që një zëdhënës i Aleancës Ushtarake e quajti një vizitë të planifikuar prej kohësh që vjen pasi presidenti Donald Trump kritikoi ashpër aleatët evropian për mosmarrëveshjet mbi luftën e Iranit. Mund të konfirmoj se sekretari i përgjithshëm do të jetë në Washington javën e ardhshme për një vizitë të planifikuar prej kohësh, tha zëdhënësja e NATO-s Alison Hart. Një zyrtar i Shtëpisë së Bardhë gjithashtu konfirmoi vizitën. Nuk u dhanë menjëherë detaje të mëtejshme rreth udhëtimit. Trump tha të mërkurën se po shqyrtonte tërheqjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga Aleanca për shkak të mungesës së mbështetjes në luftën kundër Iranit. Modi i keq ka goditur Greqinë gjatë 48 orëve të fundit, ndër më të prekurat ka qenë ishulli Poros, ku banorët përjetuan momente të vështira. Një nga urat në rrugën kryesore bregdetare në zonën Askeli pranë Panagitës është shembur për shkak të presionit të madh të ujit dhe peshës së materialeve të sjella nga rrjedha. Mbrëmjen e të enjtes për shkak të intensitetit të rreshjeve u rrit ndjeshëm prurja e lumit në zonën Askeli, duke marrë me vete 2 automjetet parkuara, fatmirësisht pa pasagjer, të cilat përfunduan në det. Bilanci i dëmeve përfshin mbi 25 shtëpi dhe disa depo të përmbytura, ndërsa niveli i ujit në disa zona arriti deri në 1,5 metër. Italia gjithashtu është goditur nga modi i keq me shira të rrëmbyeshëm dhe stuhi bore, të cilat shkaktuan rrëzimin e urave dhe bllokuan banorët në shtëpitë e tyre për orë të tëra. Modi i keq preku kryesisht Italinë qendrore dhe jugore. Zjarfiksit përdorën kamion të posaçëm për pastrimin e borës, duke larguar atë nga rrugët e qyteteve të vogla në rajonin italian të Molis. Ata raportuan se gjatë ditës kryen rreth 800 operacione emergjente, duke ndihmuar njerëzit e prekur nga dëbora e madhe, era e fortë dhe shirat. Situata u përkeqësua veçanërisht në Campobasso, ku lumi Tringo doli nga shtrati duke shkaktuar shëmbjen e një ure. Për të garantuar sigurinë e banorëve, helikopterët e zjarfikësve kontrolluan zonën nga ajri për të siguruar që asnjë automjet të mos ishte rrëmbyer nga shirat. Situata mbetet kritike, ndërsa autoritetet vazhdojnë të ndjekin dhe menaxhojnë emergjencat e shkaktuara nga moti ekstrem. Një ndërtesë që pengonte vijimin e një prej projekteve kryesore infrastrukturore në Vlorë është shembur nga autoritetet mes kundërshtimeve të pronarëve dhe tensioneve në terren.
Forcat e IKMT-s në bashkëpunim me forcat e ndërhyrjes së shpejtë dhe policisë së shtetit kanë ndërhyrë mëngjesin e së premtes për prishjen e një ndërtese që pengonte vijimin e rrugës liste mes Transballkanikës dhe portit të Vlorës. Aksioni është shoqëruar me tensione pasi pronarët e objektit kanë të kundërshtuar ndërhyrjen, duke çuar edhe në shoqërimin e disa personave në komisariat. Aksioni i shembjes është kundërshtuar nga pronarët e vilës, të cilët jashtë kamerave pohojnë se disponojnë objekte me dokumente të rregullta pronësie. Sipas tyre, çështja është në proces gjyqësor në gjykatën e apelit. Ata theksojnë se gjykata e shkallës së parë e rrethit gjyqësor Vlorë u ka dhënë të drejtë, teksa shprehin se nuk janë kundër shembjes, por kërkojnë dëshpërblim në vlerën e merituar. Pronarët pretendojnë gjithashtu se duke qenë se çështja ndodhet në shqyrtim në gjykatën e apelit në Tiranë, Godina nuk duhet të shembej deri në një vendim përfundimtar. Ndërtesa gjykatëshe me ngjyrë të verdhë, prej fundit të vitit të kaluar ndodhej në mes të një prej kursive të qarkullimit në aksin që lidh portin me rrugën Transballkanike, duke penguar avancimin e projektit dhe duke bllokuar një prej kursive kryesore. Shembja e saj tashmë i hap rrugën vijimit të punimeve për lidhjen e portit të tar me rrugën Transballkanike, një projekt i rëndësishëm për përmirësimin e qarkullimit dhe zhvillimin e infrastrukturës në qytetin e Vlorës. Ulja e akcizës për karburantet me 20% do të vihet në veprim nëse çmimi do të rritet mbi 200 lek për litër për benzinën dhe 220 lek për naftën. Akti normativ është botuar në fletoren zyrtare dhe do të zbatohet deri në stabilizimin e çmimeve. Qeveria ka ndërhyrë me një akt normativ emergjent për të zbutur efektin e rritjes së çmimeve të karburanteve duke ulur përkohësisht nivelin e akcizës kur çmimet kalojnë pragjet e caktuara në treg. Vendimi parashikon që në rast se çmimi tavan i vendosur nga Bordi i Transparencës kalon 200 lek për litër për benzinën dhe 220 lek për litër për gazoilin, akciza të reduktohet në 80% të nivelit aktual. Konkretisht, akciza fiksohet në 31.5 lek për litër si për benzinën ashtu dhe për naftën, duke synuar të amortizojë presionin mbi konsumatorët dhe bizneset në kushtet e situatës së veçantë të shpallur në tregun e hidrokarbureve. Vendimi merret në një kohë kur situata gjeopolitike nxitur nga lufta SBA-Iran ka çuar çmimet e naftës bruto në më shumë se $100 fuqia dhe do të mbetet në fuqi për aq kohë sa do zgjasë kjo krizë. Ndërkohë edhe vendet e tjera kanë marrë masa të ngjashme për të mbrojtur qytetarët dhe ekonominë e tyre nga një recesion i mundshëm. Shqipëria prodhoi 7.5 milion megawatt energji elektrike në vitin 2025, nga të cilat 1.3 milion humbën në rrjetin e shpërndarjes. Kjo sasi tregon për një nivel humbjesh rreth 17%, me tendencë në rënje krahasuar me vitet e kaluara. Humbjet e energjisë elektrike, të cilat krijohen nga vjedhjet ose amortizimi i rrjetit, janë reduktuar ndjeshëm vitin e kaluar. Të dhënat e entit rregullator tregojnë se niveli i humbjeve ishte 17% nga 17.9% që rezultuan vitin e kaluar. Rënja me afro 1% përkthehet në të ardhura më të larta për sistemin energjetik, teksa ka ardhur si rezultat i investimeve në rrjetin e transmetimit. Në sasi janë 1.3 milion megawatt nga 7.5 milion megawatt të prodhuara. Nëse këto humbje do të shkonin te konsumatori dhe me çmim mesatar që ka patur energjia elektrike vitin e kaluar, dëmi rezulton rreth 65 milion euro. Ndërkohë, sipas programit qeverisës 2025-2029, synimi është që brenda 4 vitesh humbjet e energjisë në shpërndarje të ulen në më pak se 12%. Sipas programit, ky rezultat do të arrihet duke u bazuar në teknologjitë e reja të matjes. Humbjet e larta në rrjetin elektrik pasohen me fatura të larta për kompanitë publike të energjisë, ndaj dhe reduktimi do të sillte shëndoshjen e bilanceve të tyre financiare, e rrjedhimisht rritjen e investimeve, por edhe politika për uljen e çmimit të energjisë. Mbi 60% e kompanive të huaja në vendin tonë janë nga Bashkimi Evropian. Një raporti Instat tregojnë se ato mbajnë të punësuar rreth 20% të punojësve. Një raport Instat për resurinë e ndërmarrjeve të huaja tregon se në vitin 2024 numëroheshin 7.007 kompani, me rritje 1% në krahasim me vitin 2023. Sipas origjinës, ndërmarrjet me origjinë nga Shtetet e Bashkimit Evropian zonë mesatarisht 61% të ndërmarrjeve të huaja dhe të përbashkëta, ndërsa ato nga Shtetet e Ballkanit Perëndimor përfaqësonin 12% të këtyre ndërmarrjeve. Në ekonominë shqiptare, ndërmarrjet e huaja dhe të përbashkëta nga Shtetet e Bashkimit Evropian janë bizotruese në shërbime të tjera, tregti dhe industri. Kompanitë që kanë deri në 9 të punësuar zinin 85%, ndërsa ndërmarrjet me mbi 250 të punësuar
mbulonin 1.4%. Të dhënat e detajuara tregojnë 19% të punësimit gjysej dhe 20% të shitjeve neto. Shtetet e BE-s përfaqësojnë pjesën më të madhe të punësimit në ndërmarrjet e huaja dhe të përbashkëta. Në vitin 2024, këto shtete kanë zënë 64% të punësimit në ndërmarrjet e huaja dhe të përbashkëta, theksohet në raportin e Instat. Shqipëria është ndruar vitet e fundit në një vend tërheqës për investimet e huaja. Vitin e kaluar, stoku i këtij kapitali arriti në mbi 1.5 miliard euro, ku rreth 33% e tij ishin pasuri të paluajtshme. Njerëzit që jetojnë në zona me ekspozim të lartë ndaj pesticideve kanë më shumë rrezik për të zhvilluar kancer. Një studim i realizuar në Peru ka zbuluar se zonat malore janë më të prekura pasi kushtet klimatike e bëjnë më të lehtë grumbullimin e pesticideve. Një studim i ri ka ngritur shqetësime serioze mbi ndikimin e pesticideve bujqësore në shëndetin e njerëzit. Sipas kërkimit të publikuar në revistën Nature Health, njerëzit që jetojnë në zona me ekspozim të lartë ndaj pesticideve kanë deri në 150% më shumë rrezik për të zhvilluar kancer. Studimi u zhvillua në Peru dhe analizoi të dhënat mjedisore, regjistra të kancerit dhe mostra biologjike nga mbi 150.000 pacient. Rezultatet tregojnë se pesticidet mund të shkaktojnë ndryshime të hershme në qeliza, duke i bërë ato më të ndjeshme ndaj faktorëve të tjerë, si infeksionet apo ndotja. Zonat më të prekura rezultuan të jenë ato malore, ku pesticidet grumbullohen më lehtë për shkak të kushteve klimatike. Ndërkohë përhapja e tyre mund të shtrihet deri në 50 kilometra larg zonave bujqësore. Ekspertët theksojnë se megjithse shumë pesticide nuk klasifikohen ende si kancerogjene, ndikimi i tyre i shtrirë në kohë mbetet i paqartë dhe kërkon masa më të forta mbrojtëse. Ky studim vë në dukje nevojën urgjente për politika më të rrepta dhe mbrojtje më të madhe për komunitetet më të rrezikuara. Vetmia si gjendje mund të jetë kërcënuese për shëndetin. Një studim i fundit tregon se personat që ndihen të vetmuar janë më të prirur të preken nga sëmundjet kardiovaskulare dhe problemet e mushkërive. Të qenit vetëm dhe ndjenja e vetmisë nuk janë e njëjta gjë, dhe kjo diferencë mund të ketë pasoja serioze për shëndetin. Një studim i fundit nga Universiteti Cornell tregon se personat që ndihen më të vetmuar se sa sugjerojnë rrethanat e tyre sociale, përballen me rreziqe më të larta për sëmundje dhe fatalitet. Sipas studiuesve, ajo që ka më shumë rëndësi nuk është numri i lidhjeve sociale, por mënyra si përjetohen ato. Dy persona me të njëjtat rrethana mund të kenë rezultate shumë të ndryshme shëndetësore. Studimi analizoi mbi 7.000 të rritur në Angli për më shumë se 13 vite dhe zbuloi se personat që ndihen të vetmuar edhe kur nuk janë të izoluar, kanë rrezik më të lartë për sëmundje kardiovaskulare dhe probleme kronike të mushkërive. Ndërkohë ata që janë të izoluar por nuk ndihen të vetmuar, nuk shfaqin rritje të ndjeshme të rrezikut. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, rreth 16% e njerëzve në botë përjetojnë vetmi, duke kthyer atë në një shqetësim në rritje për shëndetin publik. Ekspertët theksojnë se zgjidhja nuk është vetëm zgjerimi i rrjeteve sociale, por edhe mënyra si individët i perceptojnë marrëdhëniet e tyre. Për këtë arsye, mjekët po përdorin gjithmonë më shumë përshkrimin social, duke rekomanduar aktivitete si ecja në grup, vullnetarizmi apo angazhimi në komunitet për të përmirësuar mirëqenien dhe për të ulur rrezikun në shëndet. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur në Vlorë, ku pas një sherrri mes 3 personave, njëri prej tyre ka ndruar jetë. Burime bëjnë të ditur se viktima është 63 vjeçari Ismail Aliaj. Nga sherrri mbeten të dëmtuar të 3 personat e përfshirë në konflikt, ndërkohë 2 prej tyre përfunduan në spital për të marrë ndihmë mjekësore. Më pas, Ismail Aliaj nuk arriti dot të mbijetoj plagëve të rënda, të marra në kokë dhe ka ndruar jetë. Sipas burimeve mësohet se të 3 personat e përfshirë në konflikt ishin të njohur me njëri tjetrin. Policia dhe grupi hetimor ndodhen në vendngjarje dhe po punojnë për zbardhjen e plotë të rrethanave të këtij rasti të rënd të ndodhur vetëm disa minuta më parë në qytetin e Vlorës. Do të lidhem me Algert Harizin, korespondentin e Euronews në këtë qytet për të mësuar detaje rreth kësaj ngjarje të rënd. Algert, të përshëndes. 3 personat përfshirë në konflikt, 2 prej tyre babe bir, babai nuk i ka mbijetuar plagëve dhe ka ndruar jetë në spital. Me çfarë është goditur, cila ka qenë arsyeja e këtij konflikti, çfarë ke mundur paraprakisht mësosh? Ilir, të përshëndes. Një ngjarje e rëndë ka tronditur mes ditën e sotme në qytetin e Vlorës, ku në rrugën e çipave siç njihet ndryshe, gjatë një konflikti për motive të dobta ndohet deri në këtë moment, ka humbur jetën një 68 vjeçar. Ai nuk ka mundur dot të rezistoj
plagëve të marra pas rënies në tokë dhe goditjeve, është dërguar drejt Spitalit Rajonal të Vlorës, ku mësohet që aty ka humbur jetën. Policia ka dalë me një njoftim zyrtar pak minuta më parë, ku ndër të tjera sot. Informacion paraprak. Sot rreth orës 15 në vendin e quajtur Rruga e Çipër, dyshohet se pas një konflikti të çastit për motive të dobta, shteti BA 63 vjeç i lirë është goditur me grusha nga dy shtetat, tashmë të identifikuar nga shërbimet e policisë dhe vijon puna për kapjen e tyre. Si pasojë e dëmtimeve, shteti BA ka humbur ndjenja dhe pas transportimit në Spitalin Rajonal të Vlorës, aty ka ndërruar jetën. Grupi hetimor po vazhdon hetime për këtë ngjarje të rëndë. Mund të themi lirë policia ka ndjerë të iniciale deri në këtë moment, e inicialet e personit që ka humbur jetën janë BA 63 vjeç, pritet zyrtarizimi i mëtejshëm i emrit dhe komunikimi i një njoftimi të dytë nga policia, por deri në këtë moment njoftimi zyrtar nga policia është shtetasi BA 63 vjeç ka humbur jetën nga ky konflikt dhe kjo goditje në zonën e rrugës së Çipajve. Qartë, Elgert, të falenderoj për informacionet e përcjella, një ngjarje që sapo ka ndodhur edhe le të themi dinamika është ende pa qartë, duke qenë se grupi hetimor është ende në vendin e ngjarjes për të kqyrur provat edhe rrethanat e kësaj ngjarje të rëndë. 3 persona të përfshirë në konflikt. 2 prej tyre babe bir, babai ka humbur jetën si pasojë e plagëve, pra siç konfirmoi edhe Elgert Harizi. Do të kemi mundësi që të njihemi në vim me detajet tjera rreth kësaj ngjarje, sepse siç e thash, sapo ka ndodhur dhe ende disa prej elementeve nuk janë të qartë. Do të shkëputemi për pak minuta publicitet, rikthehemi vetëm pas pak. I mirëkthyer, Ministri i Brendshëm Besford Lamallari deklaroi gjatë një konference me gazetarët se paralajmërimi i ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës për sulme të mundshme nga Irani është rutinë, duke theksuar se strukturat e sigurisë në Shqipëri kanë qenë prej kohësh në gatishmëri të shtuar. Nga komunikimet që kanë patur me përfaqësues të zyrës së sigurisë së ambasadës, është konfirmuar se ky është një lajmërim standard që është bërë edhe në vende të tjera të botës, përfshi edhe të Bashkimit Evropian, dhe nga ana tjetër ata vlerësojnë dhe ky është komunikuar edhe më vonë më pas në takimet që kanë pasur dhe ditën e djeshme, ku është vlerësuar bashkëpunimi dhe angazhimi i qeverisë shqiptare dhe i policisë së shtetit për masat e shtuara që kanë marrë jo vetëm ditën e djeshme, por prekohësh tashmë, duke marrë në konsiderat faktin që policia e shtetit tashmë ka ngritur kapacitetet e nevojshme për të përgjigjur kërcënime të ndryshme që vijnë edhe në forma hibride. Pra edhe ata që zhvillohen përmes dezinformimit në rrjetet sociale, online, apo metodat ndryshme që mund të përdoren për të krijuar destabilitet ose përshtypje të një vendi të pasigurt. Kjo është në fakt dëmi më i madh që mund t'i bëjë një vendi, pasi ne nuk kemi kohë apo luksin që të perceptohemi si vendi pasigurt, qoftë kjo kur vjen nga lufta hibride, që janë të ekspozuar gjithë vendet e Bashkimit Evropian, apo nga agjendat caktuara politike, të cilat vënë politikën e ditës përpara se sa çdo interesi kombëtar. Përfaqësues nga rreth 40 vende morën pjesë në një takim virtual për rihapjen e ngushticës së Hormuzit. Kryeministri britanik Keir Starmer kishte ftuar për këtë takim për të diskutuar për masa diplomatike dhe politike për të rikthyer lirinë e lundrimit në këtë rajon. Takimi ishte ndoshta dhe reagim ndaj deklaratave të presidentit amerikan Donald Trump ndaj partnerëve. Duhet të mësoni të mbroheni vetë. Në takim morën pjesë ndër të tjera përfaqësues nga Franca, Gjermania, Kanada, India dhe Emiratet e Bashkuara Arabe. SBA nuk kishte e përfaqësuar. Ministria e Brendshme britanike Cooper theksoi në fillim të videokonferencës rëndësinë e ngushticës së Hormuzit për tregtim botërore. Në 24 orët e fundit, vetëm 25 anije kanë arritur të kalojnë, ndërkohë që normalisht kalojnë rreth 150 në ditë, tha ajo. Aktualisht rreth 2000 anije po presin për të kaluar, sipas saj Irani ka bllokuar një rrugë ndërkombëtare detare duke marrë peng kështu ekonominë botërore.
Jam në studio me Redion Qiriazin, ekspert i çështjeve ndërkombëtare. Redion, faleminderit që erdhe. Faleminderit për ftesën. Paraprakisht doja të të pyesja për mesazhin e ambasadës Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Si ekspert, por gjithashtu edhe qytetar, je shqetësuar nga mesazhi i SBA-ve? Mendoj që mesazhi në vetvete duhet të na shqetësojë, por doza e shqetësimit mendoj se duhet jetë le të themi e limituar. Duhet sigurisht të kemi një vigjilencë më të shtuar për ato që ndodh, por e theksoj që nuk është e nevojshme që të panik. Është e vërtetë që ambasada amerikane këto i ka mesazhe rutine, por nuk nxiren pa asnjë arsye. Përndryshe do të shikonim ditë për ditë nga një mesazh të tillë. Pra, fakti që është ndërmarr kjo nismë tregon që ka një vlerësim për rritje të kërcënimit nga akte terroriste. Dhe si rrjedhoi, edhe sikur probabiliteti të jetë 0.0001% të ndodhurit, është jashtëzakonisht e rëndësishme që të merren seriozisht, sepse nuk ka asnjë lloj sulmi që mund të bëhet në një vendi i cili përhap më shumë panik, terror, nga vetë fjala, dhe kërcënon, si thuash, jo vetëm mirëqenien publike, sigurinë, por edhe mirëqenien e një shteti. Nëse larg qoftë do të ndodhte një gjë e tillë në Shqipëri, Shqipëria mund të i puth lamtumirën edhe imazhit të vendit stabil, ku mund të vihet bën pushime lirë dhe ku nuk ka asnjë kërcënim për turistët. Janë incidente të tilla, të cilat mbjellin frikë, edhe tek jo vetëm te publiku shqiptar, por edhe tek të huaj, dhe bëjnë akoma dhe më të vështirë ndërveprimin e shtetit tonë edhe me shtetet tjera. Qartë, Redion, duhet ishte mbledhur apo jo Këshilli i Sigurisë? Ky ka qenë debati gjatë 24 orëve ditës djeshme, edhe me frikën se diçka mund të ndodhte. Në parim po. Përderisa e ke një instrument, përse të mos vihet në punë. Në praktik do të thoja që Këshilli i Sigurisë Kombëtare është ndërtuar në mënyrë të tillë që nuk është se ka çfarë të bëjë. Duket praktikisht është një çok. Herën e fundit që është mbledhur, në zgabohem, ka qenë i thirrur nga presidenti Meta, dhe atëherë ka qenë për sulmet kibernetike. Në përgjigje të saj asnjë gjë nuk u ndërmor, në fakt ka qenë qeveria ajo që ndërmori masa me forcimin e mekanizmave për mbrojtjen kibernetike në Shqipëri. Arsye pse them është një çok është sepse imagjinoje tani kemi një tryez diskutimi me përfaqësues të nivelit të lartë të institucioneve, presidenti, kryeministri, ministri i brendshëm, i jashtëm, i mbrojtjes, shef shtabi i përgjithshëm, drejtori i Shishit, i policisë shtetit, dhe mbase kam lënë dikë, nuk jam i sigurt. Problemi është që kur mbledhja bëhet ad hoc dhe nuk ka një përpunim korrent të informacionit të sigurisë, në momentin e mbledhjes nuk ke asnjë gjë të re që mund të diskutosh. Këto tryezat kanë tendencën që të kthehen në pozicionime, le të themi, politikash dhe raportime qasjesh të përgjithshme, se sa të targetojnë kërcënimin në vetvete. Dhe bën sens të jetë e tillë. Pra, ti nuk mund të presësh që të mblidhesh një herë në kusht e disa vite dhe në atë një orë të vetme të zgjidhësh gjithçka. Prandaj, vendet të cilat e bëjnë siç duhet këtë punën e Këshillit të Sigurisë Kombëtare, siç janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, Këshilli i Sigurisë Kombëtare në Shtetet Bashkuara të Amerikës është një institucion prej 450 vetash. Dhe këshilltari i Sigurisë Kombëtare, që është në krye të këtij institucioni, që është aktualisht zoti Rubio i komanduar në të, është një person i cili merr brifingje ditë për ditë nga ky institucion dhe ja prezanton ato një herë në javë president amerikan në mënyrë që ai të marrë vendimin më të mundshëm të tij. Pra, nuk sens që përgjegjësinë për sigurinë ta ketë kryeministri i një vendi dhe nga ana tjetër ne krijojmë një strukturë paralele e cila nuk ka realisht një mandat për të influencuar veprimet e qeverisë. Bën sens? Pra, mund të nxirren direktiva, pa ajo direktivë nuk pi ujë, në qoftë se qeveria nuk mblidhet për të marrë vendimet se si të veprojë konkretisht. Që do të thotë, janë dy gjëra. Kjo është bërë në këtë mënyrë, një, për të mund të zhvendosur fajin, ndoshta tek institucioni i presidentit, në rastin kur qeveria nuk është në gjendje që të përgjigjet, dhe dy, duke marrë edhe kontekstin shqiptar, mund të interpretohet që presidenti jon nuk e mbledh atë, sepse
shumë pushtete janë të grumbulluar rreth kryeministrit, pra sfidohet në një farë mënyrë edhe autoriteti i kryeministrit kur i thot hajde paraqitu këtu edhe më jep llogari tani se pse çfarë është bërë dhe çfarë mund të bëhet. Dhe për të parandaluar daljen gafil, që do të thotë është një mekanizëm i cili në mënyrën si është pozicionuar nuk është as mish as peshk, pra as nuk i vë dot përgjegjësinë, sepse teknikisht e ka qeveria që të marrë masat e tilla, por nga ana tjetër ke mundësi që të shkarkosh një pjesë të fajit në rastin e ndodhjes së një incidenti. Pra, është si thuash scapegoat, pra është një transferim i mundshëm i një përgjegjësie që në thelb nuk ka përse të jetë ka institucion. Për mendimin tim, ky institucion duhet reformuar totalisht, shkrihet totalisht dhe të reformohet totalisht dhe e di që kjo është një gjë që kush na e vë veshin neve, por thash, nëse do ta bënim siç duhet, do të merrnim shembujt e atyre vendeve që e kanë bërë tillë, siç janë Amerika, britanikët me COBRA, Cabinet Officer Briefing Room që quhet, ku institucionet e inteligjencës mblidhen, grumbullojnë informacione, përpunojnë dhe ofrojnë ja servirin kryeministrit në mënyrë tillë, dhe nuk është mbreti i Anglisë që e thret Këshillin e Sigurisë Kombëtare. Është gjithmonë ekzekutivi, është gjithmonë para në ekzekutivit, sepse të tëra ato institucione në fakt i raportojnë ekzekutivit. Ne kemi një president që ja kemi prerë krahët në të gjitha drejtimet dhe i themi, jo, po këtë çështjen e sigurisë kombëtare, një herë në 20 vjet kur të mblidhemi neve, do ta varim ty këtë këmbor, edhe pse e dim që ti nuk e tund dot, se s'ke asnjë gjë në dorë që të komandosh nga këto institucione. Pra, i kupton, pra, krijon një përgjegjësi institucionit të presidentit, të cilën ai nuk i del dot ballë. Megjithatë, presidenti Bekaj ditën e djeshme tha jam gjatë gjithë kohës në kontakt me gjitha institucionet dhe kam informacionin e nevojshëm. Patjetër, presidenti informohet për shumë gjëra dhe nga shërbime informative të tjerë, por përgjegjësinë primare e ka tjetër. Pra është një tjetër gjë midis çfarë korredojnë, çfarë bashkërendojnë institucionet me njëri tjetrin dhe është gjë tjetër ku qëndron përgjegjësia. Ai ama tha janë marrë të gjitha masat e sigurisë. Tani ka ndonjë element që ne mund të arrijmë të kuptojmë që jemi të mbrojtur, le të themi, edhe masat janë ndërmarrë për të garantuar sigurinë në Shqipëri? Redion? Okej, kjo është pyetje me vend. Si qytetar i vendit tim, unë dua të besoj që institucionet tona të sigurisë, që paguhen nga paratë tona, janë duke bërë punën e tyre. Dhe të paktën në situata të tilla. Si e kuptojmë këtë? Pse e them këtë? Nuk ka rëndësi ku pozicionohesh. Majtas djathas para mrapa lart poshtë. Kërcënimet të tilla të sigurisë kanë impakt të drejtë për drejtë te jeta e gjithë qytetarëve, tek komshiu jo, tek i afërmi jo, tek nëna, babai, vllai. Dhe askush nuk do të donte që një fatkeqësi e tillë të binte mbi vendin tonë. Dhe rrjedhimisht unë kam tendencën të besoj që institucionet tona do të bënin maksimumin në situata të tilla për t'i paraprirë. I kemi kapacitetet. Pasja kapaciteteve është një çështje tjetër pastaj. Ne sigurisht nuk mund të kemi kapacitete siç i kanë britanikët, amerikanët apo vende të tjera, se kjo varet nga i shtri këmbët sa ke organe, thot populli. Por nga ana tjetër, unë mendoj që po bëhen që institucionet tona absolutisht punojnë për ta minimizuar këtë impakt. Situata të tilla, kur kemi një lajmërim nga ana e SBA-s asnjëherë për gjëra të tilla. Si mobilizohet? E ke një idenë se si mobilizohet? Po mendoj që ka shumë forma, shumë instrumenta. Një prej tyre është bashkëpunimi me shërbimet e huaja inteligjente. Unë nuk mund të them me saktësi, por institucionet tona të sigurisë absolutisht duhet kishin kërkuar informacion mbi specifikat e këtij kërcënimi. Pra, nga ka ardhur sinjali që mund të ketë një sulm të mundshëm terrorist, duke kërkuar këtë edhe partnerëve tan amerikan, tek ambasada amerikane. Nga ana tjetër, një gjë tjetër që do të bëja është do të nxirre informacionin e duhur për publikun. Kur them e duhur, nuk kupton të kontrollosh informacionin. Për ndryshe, informacionet të tilla që përhapin kaos dhe panik kanë tendencën që të shpërndajnë më shumë disinformim se sa informim. Dhe bëhet një amulli e madhe. Pra, institucionet duhet t'i paraprinë lajmit, duhet jenë në gjendje të ofrojnë sigurinë qytetarëve, konfidencën, dhe të mos lënë që ajo të zhvillohet vetëm. Nuk është një situatë e brendshme politike e natyrës, një krize brendshme politike, të cilat përgjithsisht mund t'i injorosh dhe ka debate të caktuara politike, diskutojnë pak polemistët, bërtasin nëpër studio, diskutojnë edhe pak analistët, diskutojnë edhe pak antarët e partive të ndryshme politike. Kjo është një situatë e sigurisë dhe i intereson çdo shqiptari, absolutisht edhe shtetit tonë, por çdo shqiptar në radhë parë. Prandaj është e rëndësishme që të qëndrosh në lartësinë e përgjegjësisë tënde si institucione sigurie dhe
ta mbash në mënyrë korrente të informuar qytetarin, ta mbash atë të qetësuar dhe të parandalosh disinformimin. Kjo është shumë e rëndësishme. Ti paraprish lajmeve të cilat çojnë në disinformim. Gjë që unë këtë po kam tendencën të shoh, të paktën me çfarë diskutohet nëpër media, nëpër emisione të ndryshme, ka të bërtitura majtas djathas, jo të mblidhet Këshilli i Sigurisë. Këto janë ato që po dezinformim ka reagime impulsive, po thujse. Patjetër që ka disinformim. Kur ti nuk di se ç'bëhet, pra kur ti nuk e ke idenë se si operon aparati i sigurisë dhe çfarë hapash konkrete do bëjnë ata, çfarë do bësh? Do bësh spekulime. Dhe spekulimet kanë tendencën që të çojnë në disinformime, në egzagerim të masës. Qartë. Dhe kjo nuk i bën mirë, thash edhe një herë, qoftë edhe stabilitetit të thjesht publik. Prandaj është e nevojshme që institucionet të jenë kontroll të saj. Të jeni kontroll të saj dhe të të keni një deklaratë dhe një qëndrim kompetente për atë gjë. E kuptova. Unë mendoj që kjo nuk vjen për shkak të natyrës të madhe që kanë të politizuar që kanë institucionet tona. Pra, nuk guxon një institucion sigurie të dalë atje pos mori lejen e ministrit apo dhe ministrat marrin lejen e kryeministrit, sepse kanë hamu shkelin një drast të kalbur politikisht, pra duke bërë një deklaratë që s'duhet. Dhe kjo tregon shumë për mënyrën se si institucioni mendon. Pra mendon qasja politike e para dhe e dyta është efektshmëria institucionale që duhet ishte anasjellta. Ti si agjenci ke në radhë parë ose një institucion ke një përgjegjësi në radhë parë për publikun, për shtetin tënd. Më pas vijnë elemente tjera. Sigurisht ato i koordinon, por dhe heshtja absolute që lejon një kakofoni dhe një kaos informacioni, kjo nuk është e mirë në mendimin tim. Dhe kjo është kritika ime vetme. Thash edhe një herë, është e rëndësishme që neve të kemi besim që institucionet tona po bëjnë gjën e drejtë. Nuk është një çështje që ka ndonjë antar, ndonjë punonjës në shtet që do donte të shifte të dështonin në këtë gjë. Padyshim. Redion, flasim për zhvillimet në botë, fokus konflikti Izrael-Iran SBA, i cili ka edhe pasojat e veta, jo vetëm ekonomike, por edhe politike. Deklaratat e Trump kanë qenë kontradiktore dhe për këtë bijem dakord gjatë tyre ditëve, por edhe të forta, njëra prej cilave ka qenë për NATO. Tani presion apo e ka seriozisht nuk e dim. Por para 2 ditësh në mos gaboj, Trump tha, SBA është duke shqyrtuar mundësim për dal nga NATO. Madje në fund të deklaratës ti tha, nuk ka faj Putin që e shikon NATO si tigër prej letre, a diçka të tillë më korrigjon nëse nuk e perifrazoj sakt. Tani, me njëherë pas deklaratës presidentit Shtetet Bashkuara të Amerikës, kemi një vizitë javën tjetër të Rute në Washington. Në gjykimin tënd do të dalë vërtet SBA apo ka për presion për të arritur qëllimet, për ta futur NATO-n atje së bashku me të në operacionin ushtarak të mbushtitjes Hormuzit? Asnjëherë nuk mund të themi me saksi çfarë do të bëjnë shtetet, aq më tepër çfarë do të bëjë Trump. Zoti Trump në këtë rast, në rastin konkret. Pra aq kohë sa ekziston probabiliteti dhe mundësia që të ndodhë diçka që një shtet të dalë nga aleanca nuk duhet hequr nga tryeza. Por ajo që ne mund të bëjmë është një analizë dhe të diskutojmë nëse do të bënte sens ose jo. Rrudha do të jetë në Washington. Në bazë deklaratës ti. Unë mendoj që ajo që e bën NATO të duken tigër prej letre janë në fakt deklaratat e zotit Trump ose situatat e ngjashme me ato të zotit Trump, kur cënohet integriteti i një institucioni. Pra kur lideri i një institucioni thot unë do të tërhiqem, kjo është ajo që mbjell përçarje, mosbesim brenda aleancës, por dhe ulje kredibilitetit të leadershipit në aleancë. Këto janë ato që e ciflosin më shumë se çdo gjë tjetër marrëdhënien. Kur lideri në një organizëm ndërkombëtar shfaq interesa unë i pari dhe të tjerët s'më interesojnë, pavarësisht se ne jemi një kolektiv shtetesh që kemi interesa të përbashkëta, të ndërthurura supozohet me njëri tjetrin dhe vlera të përbashkëta, këto janë ato që cënojnë besnikërinë ndaj kësaj aleance. Dhe rrjedhimisht po u cënua besnikëria, besimi, ulet kredibiliteti, dëmtohet autoriteti i vendeve. Dhe ne kemi parë këtë. Kemi parë se si nëse vendet e Europës deri përpara disa viteve do ishin lepe peqe me çfarë kërkonte Amerika, pra do hidhnin vallën si ta donte Amerika. Tashmë i thonë, jo nuk mund të përdorësh më bazat tona, jo ne do ta njohim Palestinën si shtet, Britania, Franca, Gjermania, Spanja, dhe një sër kundërshtimesh të tjera. Shikojmë se si pavarësisht shtrëngimit dhe qëndrimit në aleancë, këto vende pra duke kënaqur në të njëjtën kohë partneritetin, pra duke mbajtur
minimumin e mundshëm, ngritim GDP-n, janë duke investuar në militarizimin e tyre, në mënyrë që të jetë vetë eficient në rastin e një konflikti të mundshëm. Kështu që deklaratat të mëtejshme të kësaj vazhde janë ato që rrisin perceptimin e një tigri prej letra. Fakti që nga ana tjetër kemi një vizitë të zotit Rute atje, ne nuk mund të dimë se cili mund të jetë interesi i saj, por kam përshtypjen Amerika ka interesin që të sjellë vendet e NATO-s drejt një përfshirje më shumë në situatën e sigurisë që është duke ndodhur në Hormuz. Dhe sigurisht kjo gjë bëhet duke filluar nga koka, nga sekretari i përgjithshëm. Por gjithashtu tregon edhe një gjë tjetër, që pavarësisht deklaratave, NATO është një strukturë me një interes të madh gjeopolitik për Shtetet e Bashkuara të Amerikës në radhë të parë. Përmes NATO-s, Amerika ka mundësinë që të shtrijë hegemoninë e saj në Europë edhe më gjerë, duke u garantuar një ombrell sigurie këtyre vendeve dhe duke marrë mbrapsht nga ato legitimitetin politik për të ndërmarrë veprime të ndryshme. Dhe për këtë arsye, nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk do të ishin brenda NATO-s, Europa sigurisht do të mbijetonte. Europa ka një GDP që është ndoshta diku tek 8-9 herë më e madhe vendet e NATO-s të Europës se sa vetë Rusia. Dhe pavarësisht se janë pak mbrapa në kohë, kujtojmë që një Ukrainë me një popullsi shumë herë më të vogël se Rusia po i bën ballë asaj Rusisë. Kështu që nuk mendoj që ka ndonjë kërcënim real. A ka njeri që mund të thotë me mendje të freskët thotë që qëllimi i Rusisë është të pushtojë Europën nesër? Jo, absolutisht jo. Dhe këtë edhe europianët kanë filluar ta kuptojnë. Po dobësimi nuk e bën duke sulmuar ushtarakisht, por duke mbjell përçarje politike, ashtu siç e kemi parë të bëj, dizinformimin, duke nxitur konflikte të vogla edhe në rajonet e skajshme të Europës, siç po shikojmë në Bosnjë-Hercegovinë, siç po shikojmë një militarizim të shtuar në Ballkanin Perëndimor në përgjithësi, dhe përdorimin e shteteve satelit si Serbia për të bllokuar në një farë mënyre integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor drejt Europës. Kjo është forma se si Rusia mund të fitojë politikisht. Dhe duket sikur këtë lojë politike po e fiton. Kjo fal edhe ndihmës, do të thohet, të Shtetet Bashkuara të Amerikës në këto momente, të paktën. Dhe personalisht mua më vjen keq, domethënë të shoh se si një vend i cili i ka ndërtuar këto struktura që të shërbejnë interesave të tyre gjeopolitike globale, sot janë duke i ciflosur ato gradualisht me idenë që vendet që janë më të vogla, pra me idenë me logjikën e forcës. Pra nëse ti je më pak i fuqishëm se unë, duhet i nënshtrohesh patjetër vullnetit tim. Dhe jo me respektin dhe dhënien e dinjitetit brenda aleancave të gjithë partnerëve tjerë. Populli nuk e thot kot, trimi mirë me shok shumë. Kur ata shok fillojnë të shkëputen gradualisht dhe nuk kanë më besim që ti ke interesin e tyre më të mirë në zemër, atëherë gradualisht ato vende do të fillojnë të shkëputesh dhe mbetesh pastaj trimi vetëm. Dhe trimi vetëm në luftë nuk parashkon mirë. Pra, çdo shteti, aq më tepër shteteve të fuqishme, ju duhet bashkësia dhe uniteti dhe vullneti politik i aleancave. Ajo të legjitimon të ndërmarrësh veprime globale dhe ajo të jep kredibilitetin në thelb. Trimi vetëm sa duket nuk e doli në ngushticën e Hormuzit. Kjo është një shembull. Irani duket se ka bllokuar, po e kontrollon plotësisht, po përcakton numrin e anijeve që kontrollojnë atje, që kalojnë atje dhe të tjera si këto. Për këtë arsye, rreth 40 vende së bashku me Britaninë e Madhe kanë zhvilluar një takim online ku kanë folur pikërisht për atë që mund të bëjnë përsa i përket ngushticës së Hormuzit. Është ky plan, le të themi, një plan kundër Shteteve të Bashkuara të Amerikës, a doja dalin që t'jenë, le të themi, aleate serioze për të bindur Iranin që gjërat funksionojnë ngushticën e Hormuzit? Me pak fjalë, këto 40 shtete me në krye Britaninë e Madhe, çfarë do të realizojnë përsa i përket ngushticës së Hormuzit, e cila në momentin që flasim është e bllokuar, kontrolluar krejtësisht nga Irani? Ajo që po ndodh në ngushticën e Hormuzit dhe ky konflikt, pra mënyra se si është zhvilluar ky konflikt deri në këtë pikë, ka dëshmuar në mënyrë shumë interesante se si çdo gjë kthehet tek teoritë e përhershme të marrëdhënieve ndërkombëtare. Asgjë nuk ka të re në këtë botë. Pikërisht. Vetëm forma ndryshon. Ajo që ne kemi parë është një Iran i cili, nëse përpara 2-3 viteve do t'i kërkojë të uleshin në tryezë dhe të negocionin me Shtetet Bashkuara të Amerikës, do ta pranonte menjëherë. Sot shohim një Iran që jo vetëm nuk e pranon këtë, po bën dhe karshillëk dhe vendos dhe kushte. Çfarë nënkupton kjo për hegemonin global, për Shtetet Bashkuara të Amerikës? Që
i ka rënë fuqia leverage, pra ajo leva për të shtyrë vullnetin e saj siç ka bërë më përpara. Dhe cënimi i autoritetit, pra sfidimi i autoritetit të hegemonit, është pikërisht pika ku fillon bie dhe legitimiteti për të vepruar në emër të tjerëve, krijon perceptimin e dobësisë, pra pa aftësisë për të nxjerrë çime nga qulli, për të zgjidhur një situatë, dhe rrjedhimisht vakum pushteti. Dhe këtë vakum pushteti ne po e shikojmë me të gjitha këto diskutime që bëhen më njanë. Si për shembull Britania të mbledh 40 vende të tjera dhe thotë qartazi ne nuk mund të presim një zgjidhje nga lideri global i deri mësotshëm Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kështu që është e nevojshme që ne të mendojmë vetë për veten tonë. Kjo sigurisht sfidon autoritetin e leadershipit të Shtetet Bashkuara të Amerikës, dëshmon që edhe vendet e tjera mund të zgjidhin më shumë, inkurajon këto vende që të zënë një pozicionim më të madh strategjik, pra në lojën e madhe strategjike, pra nëse mund ta bëj vetëm, përse më duhesh ti, nga ana tjetër, alienon edhe më shumë, pra, për çan marrëdhënie ndërmjet Europës dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, alienon më shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe në fund fare mbetet që i lë një patate të nxehtë, le të themi, atyre që e vuajnë atë krizën në Hormuz, që konkretisht janë vendet e Azisë së Largët që marrin naftën, por edhe Europa, për shkak të tregtisë që ndodh. Kështu që e gjithë kjo krizë që ka ndodhur, për fat të keq, më duhet ta pranoj, unë nuk derdh lot për Iranin, por po të bëjmë një analizë të ftohtë, duket sikur i ka dhënë një epërsi gjeostrategjike Iranit. Nëse Irani ndodhi këtu, tani është këtu lart në aftësinë e tij për të negociuar si aktor global, ka ciflosur autoritetin e Shtetet Bashkuara të Amerikës për të dhënë zgjidhje. Për herë të parë që nga lufta e dytë botërore, Shtetet Bashkuara të Amerikës nuk mundet më të diktojnë në mënyrë unilaterale rregullat e lojës. Kjo është gjë e madhe. Kjo nuk është e vogël. Ti thuash jo Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe të mos kesh frikë ta bësh këtë gjë. Pra, që do të thotë ndërhyrja në këtë konflikt pa partnerët, pra që hidhesh vetëm, ai trimi mirë pa shok shumë, pa informuar ata, eventualisht kjo forma arrogante e të bërit politik sikur po bën biznes, unë kam më shumë pushtetin dhe do të shtrydh, duket sikur po sjell frutet e veta. Dhe frutet e kësaj janë braktisja dhe mosbesimi tek lideri. Është një ngjarje në zhvillim. Deri tani kemi para bira, me thënë drejtën. Redion, falenderoj shumë. Faleminderit. Kënaqësi. Mirë, Kryeministri Rama është duke zhvilluar gjatë këtyre ditëve asamblen e Partisë Socialiste, ditën e sotme është në njësinë numër 3. Ndjekim disa momente. Në rast se një paketë mbrojtëse, të mund t'ja japim te karta. Me këtë sistem do të bëjmë edhe gjithë mbështetjet për ata ushtarakët, për punëtorët e policisë, për të tjerë që shërbejnë jashtë qytetit etj. Përshëndetje. Së pari më njohje për gjithë punën dhe angazhimin tuaj, jeni në çdo moment me ne dhe për ne. Kjo vjet re dhe në njësinë 3 me gjithë punën dhe angazhimin tuaj dhe të gjithë Partisë Socialiste. Doja të bëja një pyetje në lidhje me ëndrrën e çdo shqiptari që është hyrja në Bashkimin Evropian. Ju e përmendët sadopak, por edhe sa kohë do presin shqiptarët për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Tani 2030-ën unë nuk e kam nxjerr nga xhepi. 2030-ën e kemi nxjerr nga një llogari e thjeshtë. Pikërisht pse Bashkimi Evropian është në atë fazën që u thash që ka hapur dyert dhe do që të marrë të tjerë, sepse lufta në Ukrainë e shkundi shumë fort Bashkimin Evropian nga i komforti që kishte zënë prej kohësh që jemi mirë kështu edhe ja të shohim, po nuk është koha për të zgjeruar se zgjerimi e tërci-vërci. U shkund e pa që gjërat ndërkohë shumë pranë Bashkimit Evropian lëvizën në një drejtim që ata nuk e prisnin. Dhe procesi mori një ritëm tjetër.
Komisioni Evropian na vuri përpara një plan. Janë 6 klastera, 33 kapituj. Të gjitha ata kapituj kanë brenda 10 detyra. Për shembull, ti do të vish Bashkimin Evropian, po. Në kapitullin e sigurisë ushqimore. Ti duhet bësh këtë. Dhe këto janë detyra që i kishin vënë në përbllogje si në kalendar, e na thanë, është shumë ambicioze, por nëse ju mobilizoheni dhe i bëni këto detyra deri në fund të 2027-s, ne nga ana jonë këtu në katë parë do t'ju japim certifikatën për të hyrë në katë dytë. Sepse procesi ka 2 faza. Mbarojnë negociatat me Komisionin, që është si qeveria e Bashkimit Evropian. Pastaj duhet shkosh në çdo vend dhe të marrësh aprovimin e Parlamentit XY27. Dhe normalisht kjo periudhë është 2 vjet. Nëse gjërat shkojnë okay, me që çdo gjë nuk shkon sahat fare, le të llogarisim fundin e 2027-s, gjysmën e 2028-s, prap 2 vjet, pra 2030 është një vit i arsyeshëm me këtë nëse gjërat janë kështu. Dhe prandaj është kaq e tmerrshme kur njerëz që kanë mundësi të flasin me këdo qoftë në gjuhë huaj. Njerëz që japin intervista në për mediat huaja, njerëz që komunikojnë me grupe parlamentare e tjera, dhe që përfaqësojnë, pavarësisht se përfaqësojnë këtu forca opozitare, nuk e kanë idenë se çfarë dëmi bëjnë dhe as nuk ju intereson fare, kur nuk lën gur pa luajtur që të fusin dyshimin te Shqipëria, të fusin dyshimin tek procesi. Sigurisht që për Komisionin Evropian këto nuk pin ujë, sepse Komisioni Evropian i ndjek të gjitha 24 orë, 7 ditë javës, ka këtu një ushtri me njerëz që mbajnë shënime për çdo fushë etj. Dhe ata nuk i gënjen dot. Ta çojmë deri në fund këtë gjë. Dhe mundësit i kemi. Nderuar kryeministër, dhe unë doja të falenderoja për ardhjen tuaj këtu në komunitetin ton, sepse edhe ne kemi nevojë për një motivim në fundit, se vërtet jemi antarë dhe kemi punuar, po edhe neve kemi nevojë edhe për argumenta. Unë për këtë ju falenderoj që vini, na motivoni, shpesher na jepni shumë argumenta se si ne të punojmë, domethënë më cilësisht në komunitetet tona të vogla sipas ndarjeve. Kur bëm atë asamblen në Durrës, bëri një prezantim përgjithshëm Blendi Klosi. Kemi bërë edhe një progres shumë të rëndësishëm në pjesëmarrjen e grave në për organizatat socialiste, nga 24% duket i kemi çuar 33%. Ndërkohë që këtu, në këtë njësi, unë mendoj që arsyeja kryesore, me gjithë respektin për gjithë burrat tu, po edhe po mërzitën burrat, le të mërziten se dhe unë burr jam, kështu që ndaj mërzin bashkë. Arsyeja kryesore e rezultatit me rritje është fakti që këtu janë 53% gra. E pa Dibrën, mu hodhen në fyt gjithë ata, si thua ti Çyryk, burrat e Dibrës, po ta tregojnë ty burrat e Dibrës se burrat e Dibrës do bë. Dibra u bë si me qenë Vlora. Nuk e di për pak vota, se di eksakt sa, por mund merri mandat në 4. Pse? Se burrat shumica shkuan mbas grave. Partia Socialiste është oqean, nuk është lum, prua, liqen. Kështu që
Unë ndihem vërtet shumë mirë në këto takime, se këto takime mua më japin shumë energji edhe më kënaqin shumë që flas me ju. Do kisha shumë i lumtur të kisha mundësi të bëja më shumë takime të tilla. Për ta mbyllur, unë dua t'ju falenderoj sinqerisht, jo formalisht, që të rini të dëgjoni deri tani edhe të mos jepni shenja lodhjes, edhe mund t'jeni lodh, po shenja lodhje nuk shoh, ky është respekt i madh për mua dhe unë ju falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Mirë, ishim me disa momente nga Asambleja e Partisë Socialiste. Kryeministri Rama ka zhvilluar takim ditën e sotme në njësinë numër 3. Do të vijojmë më tej, do të ndalemi tek zhvillimet në botë. Presidenti i SBA-ve Donald Trump ka publikuar një video që sipas tij tregon shkatrimin e një ure të madhe në Iran, në një moment kur tensionet në rajon po rriten ndjeshëm. Materiali është shpërndar në platformën Truth Social ku Trump ju referua urës më të madhe në Iran si objektivi i një sulmi me bombë. Në tjetër postim, ai dërgoi një mesazh të fortë Teheranit duke kërkuar që të ecë menjëherë drejt një marrëveshje para se të jetë tepër vonë. Ndërkohë mediat shtetërore iraniane raportuan se të paktën 8 persona humbën jetën dhe 95 të tjerë u plagosën pas një shpërthimi në një urë në autostradën që lidh Teheranin me Karajin, një pjesën perëndimore të vendit. Ne vim bashkëbisedoj për vendimet, deklaratat e Donald Trump, por jo vetëm me gazetarin e mirënjohur Robert Papa. Zoti Papa, të përshëndes. Faleminderit për kohën. Gjithashtu. Kënaqësi. Paraprakisht doja që të më bëj një analizë të shkurtër mbi atë që ka ndodhur me zonjën Bond. Shkarkimi menjëhershëm, thuhet se Trump në zyrën e saj ka gjetur disa dokumenta që nuk i ka pëlqyer edhe aq. A mund më thua çfarë ndodhi me fjalë të thjeshta? Jo, ajo do të dilte në Senat në 14 prill, në oth me betim, dhe ai nuk e donte që të kishte gradat e prokurores përgjithshme. Bondi mund të mbahet si prokuroria përgjithshme më e keqe në 100 vitet e fundit. E ktheu departamentin, ku ka njerëz me integritet të madh, në një armë politike të presidentit. Pra bëri ballkanizimin e departamentit të drejtësisë. Nuk i dha Trumpit ato që donte, nuk shkoi me arrestimin e drejtorit të FBI-t, me Boltonin, me drejtorin e CIA-s, me Sorosin, me McGonigal, çështjet që u çuan në përgjykata ishin shumë dopta dhe nuk arriti dot që të mbaj ashtu siç donte Trump dosjen e Epstein. Pati disa deklarata në fillim që në tryezën time është një listë të madhe me njerëzit e Epstein, më pas të ajo do të hikte. Natyrisht ishte besnike, bëri maksimumin, servilen skajore, në fasadën kryesare të departamentit drejtësisë u vendos një portret i madh i Donald Trump, një 10 herë më i madh se Hoxhës dikur te Pallati i Kulturës. Por Trump nuk do të largojë vetëm atë. Ka kaluar një vit, mandatën e parë, Trump kështu e kontrollon shtëpinë e bardhë. Shkund, largon. Në diskutim është sekretari Lutnik i Tregtisë e Departamentit Punës, mbasi ka hequr dhe Homeland Security. Edhe Hegseth, edhe Kash Patel nuk e kanë sigurt. Megjithatë, gjithë sekretarët e departamenteve janë si këshilltar, punojnë me dëshirën e presidentit, i emëron i largon kur doj. Problemi është që në qoftë se do të humbi Kongresin dhe mund të mbas Senatin, nuk mund të bëj nominime për sekretar departamentesh mas nëndorit. Megjithatë, nuk ka rëndësi se kush do të jetë në atë post, është përfolur shumë Zeldin, aktualisht do të ri acting, personi që është numër 2, ish avokati për çështjet kriminale për Trump. Qartë. Zoti Papa, para 2 ditësh Trump deklaroi se mundësinë e tërheqjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga NATO. Duket se kemi një vizitë të rëndësishme në horizont, është sekretari i përgjithshëm Rutte, i cili javën tjetër do të jetë në Washington. Ka shqetësim në gjykimin tënd se në pamje të parë duket se ka reagim nga ana e NATO-s. Kjo na bën mendojmë se Trump e ka pasur seriozisht. Çfarë mund themi diçka më shumë? Trump ka dashur dal nga NATO që në vitin 2018, ka një fiksim. Po problemi është që Trump jumps, lëviz, nuk besoj se do shkojë deri atje, por dëmi ndaj aleancës është shumë herë më
matëm nga këto deklarata që bën Trump. Trump mund mos dal de jure, por de facto zhvendos bazat, zhvendos trupat ushtarak në Gjermani, heq nga vendet europiane, dhe kjo e dobëson aleancën. Problemi për mua është ky që në qoftë se Trump u tregua foshnjërak me deklaratat, duke sharë drejtuesit e NATO-s, edhe NATO vet u tregua si fëmijë, duke thënë që nuk është lufta jonë. Gaboj. Qartë. Amerika është fuqia më e madhe e NATO-s. Ata do të thonim që presidenti Trump, ne jemi me ju, ne ju do ndihmojmë kaq. Por Italia nuk la në Sicili, Spanja nuk la bazat e saj, Franca nuk lejon të avionët e Izraelit. Trump ka drejt që të thotë që NATO nuk është për ne. Dhe faktikisht jo kam thënë NATO dy ushtri ka, amerikanën dhe ushtrinë e Turqisë. Vendet e tjera janë shumë dopta, edhe pse është 450 milion banor Europa, e ka GDP 22 trilion $, 10 herë më të madhe se të Rusisë, prap nuk shpenzon për mbrojtje, por ka mbatur mbrojtje nga muskujt amerikanë. Do ta ketë shumë të vështirë, në qoftë se të hiqet me të gjitha modalitetet, por dhe sikur të bëj këto që them unë, ata që fitojnë është Putini. Republikat Baltike janë të rrezikuara, Moldavia është rrezikuar, fatkeqësisht edhe Kosova, edhe Ballkani. Zoti Papa, po. Unë shpresoj nuk do ta realizoj Trump këtë. E kam shumë retorik. Ai me drejt mund grej pretendime dhe mund ketë edhe vrejtje kundrejt aleancës, por jo t'i ul reputacionin asaj aq më tepër, duke bërë një batut e cila shkon në favor të Vladimir Putin. Ai tha, jo më kot NATO duket në sytë e Putin si një tigër letre. NATO nuk është tigër letre, por fakti NATO tregua shumë me pabes me Trumpin. Amerikanët i kanë mbështetur europianët. Kur francezët e britanikët hynë në Libi, 7 muaj mbështeti Obama. Kur britanikët morën ishujt Falklandë, Reagan i mathi dhe në çek të bardh. Pra kanë qenë me to. NATO duhet ishte me Trump. Nuk ka rëndësi se si flet zoti Trump. Fundit është president i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, është një ish i NATO-s. Këtë nuk ka rëndësi. Pra, ata gabuan, sepse më e rrezikuar nga Irani është Europa, nuk është Amerika. Sido që ndodhi, ata duhet të ishin krahas Trump. Dhe Trump nuk ja fal. Për këtë t'jeni të sigurt. Qartë. Zoti Papa, ka zhvillime të reja në ngushticën e Hormuzit. Irani duket se kontrollon plotësisht, madje ka bllokuar atë, ka përcaktuar një numër për sa i përket hyrje daljeve të anijeve, madje edhe shtetet që do të përfitojnë nga biznesi me të. Për këtë arsye, Britania e Madhe, por edhe 40 vende tjera kanë ndërmarrë një mbledhje online, në rastin konkret, për të gjetur një zgjidhje. Paktën në pamje të parë nuk është vetëm NATO në thojza kundër Trump, por edhe këto 40 vende dhe Britania e Madhe, gjë që s'ka ndodhur shpesh. Çfarë do të prodhojë ky qëndrimi këtyre vendeve dhe si mund ndihmojnë ato në zgjidhjen e ngërçit të ngushticës së Hormuzit? Britania ka ushtrinë me 63 vet, nuk është forcë ushtarake. Ajo mbledhje fatkeqësisht ngjan me atë asamblenë e Ramës aty. Janë sinjale. Teknikisht nuk është mbyllur Hormuzi. Anijet kanë frikë të kalojnë sepse janë të rregjur kompanitë të siguracionit. Kalojnë disa anije ruse, kineze që nuk kanë frikë. Zakonisht kalonin 100 anije në ditë, tani kalojnë 7, 8 ose 10. Imagjinoni se sa është vargu i anijeve që nuk kalojnë. Kjo është arma që Irani kërkon të përdorë. Dhe kjo armë është më e fortë se uraniumi, them unë. Në qoftë se Trump nuk është blokon Hormuzin, nuk është fitore për amerikanët. Tani se si do ta zgjidh? Do të bombardoj me B-2-shit që bomba është nga 2 ton dhe do ta shkrijat ishullin Karg, apo do të futet me trupa ndëshkimore, këtë e di vetëm Trump dhe natyrisht shtabi i ngushtë i gjeneralëve. Nuk besoj se do të largohet pa bërë një zgjidhje atje. Janë bërë rreth 20.000 fluturime me avion. Ka një lajm sot që është rrëzuar një F-15. Nuk e di sa e saktë është, mund këtë pasur avari, por kur ka 20.000 fluturime, një dhe mund bjerë. Por problemi duket që nuk është shkatruar tërësisht arsenali si i raketave, shtretërve të raketave dhe i dronëve. Me shifra, po të besosh CNN-in, që është i vetmi që ka drejt raportoj nga Teherani, thuhet se ende dhe gjysma e raketave dhe dronëve janë dispozicion të... Por me këto bombardime kaq të rënda,
dëmi është bërë shumë i madh. Po i bie infrastrukturës, do t'i bjerë centraleve të energjisë dhe me fjalorin që do t'i çojnë në epokën e gurit, duket që ka një reagim shumë të ashpër nga presidenti Trump. Në duket parë, duket se e morën më lehtë, dhe këtu është themun faji ose dëshira Netanyahu për të sjellë Trumpin lojë, por ama në një aspekt më të gjerë, Irani është një forcë shumë e keqe që do të godite një ditë. 7 president nuk e bën. Do të duhej një si Trump, në thonjza i çmendur që të bënte këtë që realizoi. Është në të mirën e lindjes mesme të Evropës dhe të botës që Irani të coptohet, të dorëzohet, sepse ndryshe përfiton Rusia edhe Kina. Ai ka thënë do të vazhdojë të dyja, siç ka zakon që thot Trump, mendoj që këtë fundjavë do të ketë bombardime më të mëdha. Dhe këtu i referohesh ditës së shtunë, besoj. Ditës së nesër. Kur është vështirë mbyllur. Ka kërkuar 1.5 trilion dollar buxhet për luftën. Dhe nuk janë pak, absolutisht. Video që shpërndau në rrjetin e tij social për të shpërndar terror, për të futur frikë, për të bërë presion, si do ta cilësoni diçka të tillë? Duket qartë bombardimi një prej urave më të rëndësishme, lidhse. Një njeri me logjik normale nuk duhet gëzohet kur shkatërrohet një urë, por ai e kam shumë për pasuesit e magës, kërkon të duket i fortë, sepse në Iran s'ka internet kush ta shikojë. Dhe mesazhin e jep që unë ato që kam thënë do t'i mbaj, do t'ja shkatërroj infrastrukturën, jo thjesht vetëm objektet ushtarake, ka pasur të vrarë dhe fëmijë se ka dëme kolaterale, edhe pse Irani kërkon të vrasë civile, tërësisht kundra civile, Amerika jo, prap lufta është luftë dhe një njeri normal nuk i pëlqen të shikojë ato pamje. Edhe këtu në Amerikë. Problemi është sa do duroj Trumpi të rysnin e ekonomisë. Galloni është mbi $4. Wall Street i vendos. Nga kjo do të varet se si do të vazhdoj. Aq më tepër që është mes mandatëve. Por duket i demokratët nuk kanë forcë të japin alternativë. Edhe pse si rregull në mes mandat presidenti humbet Kongresin, po shikosh Kongresin Amerikan ka 435 karrike. Por vetëm 17 janë në diskutim. Demokratët kanë frikë se nuk i marrin dot. Ndaj kanë filluar me protesta të palogjikshme, me të që kanë Manhattan, me veshje si në Palestinë, në Philadelphia, dhe me kërkesa vdekje Trump në Los Angeles. E majta është irrituar shumë dhe ka kaluar në histeri. Zoti Papa, të lutem sa më shkurtimisht, pyetjen e fundit e kam në lidhje me zhdukjen e nënës së një prej prezantueseve më të njohura të NBC-s, është shpallur e zhdukur. Ke informacion lidhje me këtë apo nuk ka ardhur deri te ty diçka e tillë? Nuk e kam dhënë interesin të madh. Është fatkeqësi për një të moshuar, por vetëm kaq. Fryet sa amerikan ka që vojnë. Po për në aspektin human është e dhimbshme. Zoti Papa, të përshëndes, faleminderit. Kënaqësi. Gjithashtu. Rreth 670 anije mallrash janë bllokuar në ngushticën e Hormuzit, duke ndikuar rënd kompanitë detare nga Greqia, Emiratet dhe Kina. Kompanitë e transportit detar nga Greqia, Emiratet e Bashkuara Arabe dhe Kina janë ndër më të prekurat nga mbyllja e ngushticës së Hormuzit, sipas të dhënave nga Bloomberg. Në 48 orët e fundit, rreth 670 anije mallrash kanë ngelur duke pritur në anën perëndimore të ngushticës. Nga këto, 120 janë në pronësi të kompanive me bazë në Emiratet e Bashkuara Arabe, duke përfaqësuar afërsisht 18% të totalit. Pas Emirateve të Bashkuara Arabe, Greqia është vendi i dytë më i prekur me kompani në pronësi greke që operojnë të paktën 75 anije mallrash në ngushticë që nga fillimi i konfliktit. Për afërsisht, 30 prej tyre janë anije cisternash, nafte ose gazi, sipas një analize të dhënave të Bloomberg. Kompanitë kineze përbëjnë 74 anije mallrash, 25 prej të cilave janë anije cisternash, nafte dhe gazi, ndërsa pjesa tjetër janë transportues dhe anije kontenierësh. Vendet e tjera aziatike janë prekur gjithashtu ndjeshëm. Kompanitë japoneze kanë të paktën 23 anije nafte dhe gazi me 16 transportues në ngushticë. Ndërkohë, 25 anije të lidhura me Hong Kongun, 13 anije energjie dhe 12 anije mallrash janë gjithashtu të bllokuara. Kompanitë nga Singapuri dhe Korea e Jugut kanë përkatësisht 29 dhe 22 anije të bllokuara që nga fillimi i konfliktit, ndërsa Vietnami ka 3 transportues të mëdhenj LNG. Rreth 35 kalime janë bërë nga anije në pronësi greke.
përfshirë 8 nga një kompani Dynacom Tankers Management, të paktën 20 anije të lidhura me Kinën dhe 13 të lidhura me Indinë, kanë bërë gjithashtu tranzit. Qindra anije mbeten në pritje ndërsa kostot e sigurimit rriten dhe rreziqet për ekuipazhet dhe ngarkesa mbetet jashtëzakonisht të larta. Rima Hasan, eurodeputetja franceze e njohur për qëndrimet pro-Palestinës, është ndaluar në Paris dhe po merret në pyetje për dyshime për terrorizëm. Ky rast ka ndezur debat të fortë në Francë për kufijt mes lirisë edhe shprehjes. Eurodeputetja franceze Rima Hasan, një nga figurat më të njohura të lëvizjes pro-Palestinë në Francë, është ndaluar nga policia në Paris dhe po merret në pyetje nga autoritetet. Hetimi lidhet me një postim që ajo bëri javën e kaluar në rrjetet sociale, ku shprehte solidaritet me Kozo Okamoto, një militant japonez i dënuar për një sulm terrorist në vitin 1972 në aeroportin Ben Gurion, ku humbën jetën 26 persona. Ndalimi i Hasan ka shkaktuar reagime të forta në politikën franceze. Nga ana tjetër, Parlamenti Evropian nuk komentoi mbi procedurat në Francë, por njoftoi se po qëndron në kontakt me autoritetet kombëtare dhe me grupin politik të Hasan. Rima Hasan, e lindur pa shtetësi në një kamp refugjatësh palestinezësh në Siri, është dalluar shpesh për qëndrimet e saj të forta pro-Palestinë dhe për aktivizmin e vazhdueshëm. Ajo ka qenë më herët në hetim për akuza të ngjashme, ndërsa emri i saj është përfshirë disa herë në debate politike brenda dhe jashtë Francës. Në qershor ajo u arrestua nga autoritetet izraelite pasi u bashkuar Freedom Flotilla, një grup aktivistësh që u nisën nga Italia me qëllim që të dërgonte ndihmë humanitare në Gaza. Pas kthimit në Francë, ajo u prit nga qindra mbështetës që e vlerësuan si zë kritik të çështjes palestineze. Rasti i saj ka rihapur diskutime në Francë për kufirin mes lirisë së shprehjes dhe glorifikimit të terrorizmit, një temë ndjeshme që vazhdon të ndaj politikën dhe shoqërinë franceze. Fjerza e Belshit po përjeton një zbrazje të thellë demografike ku largimi masiv i të rinjve dhe mungesa e shërbimeve bazë po e çojnë zonën drejt popullimit plot. Fjerza, një fshat që dikur numëronte mbi 500 familje, sot është drejt boshatisjes. Emigracioni masiv, mungesa e shërbimeve bazë kanë detyruar të rinjt të largohen, duke lënë pas një zonë pa jetë dhe pa zhvillim. Rrugët janë të zbrasta, shtëpitë të mbyllura dhe aktiviteti ekonomik është pothuajse i papërfillshëm. Banorët e mbetur, kryesisht të moshuar, përballen çdo ditë me vështirësi të mëdha për të siguruar jetesën dhe shërbimet më bazike. Fjerza nuk ka një, i ka ikur rinia i gjithë. Pse? Nuk ka punë, nuk ka të ardha. Kjo që dhe punohet nuk vetë ati ku duhet, që nuk e shqitët, senësia ka mërdhif. Nuk ka, fare, këtu. Asi lloj shërbimi? Asi lloj shërbimi, mirë këtu. Shkolla ka? Ja to, shkolla ka të nxanë. Sa banor ka pasur Fjerza? Ohu! Shumë. Sa? Mund vetë. 300, 400, 500. Sa ka tani? As bon 50. Papunësia mbetet ndër arsyet kryesore që kanë nxitur largimin e banorëve, të cilët kanë zgjedhur të ndërtojnë jetën në qytete të tjera apo dhe jashtë vendit. Papunësia e madhe, këtë më madhe, leça thonë ata, jo ka punë, jo Evropa, jo çfarë Evropa, që Evropa me 5 familja. Nuk ka njëri, dhe unë që pata xhanin këtu e një moje, xhaje gjitha me vdikje, s'ka njëri fare. Dhe tokët janë bosh. E ka një hektar me ulli ka bosh. Pa vjelër dhe sot, kanë 3 vjet, pa vjelër. Çfarë mungon në zonë që iki? Po këtu kemi gjithën e më me tokë, kështu ujë kemi gjithën, nuk ka se s'kemi. Po së të mashteri kaqë. Pa ditë jesh e vështirë, ku do që t'jesh? Edhe në qytet t'jesh, ti e vështirë është. Se kështë të gjinet? Qa mungon, asë i gjësë mungon, se du në punën shumë. Du në ta këmandoj tjetëri, të punë e vetë. Po të bëjmë me nënatve. Ja dini do të me pensionin? Pra e pensionin me 100.000 lekja, po ikjo theva brinjë soton, e shedi se majdornu, po ikja ti do ikim vizitja mërë të buzit se s'ka shme qa tiki. Për ilaçës ato ndalin, ja diki ti qoj sotun. Boshatisja nuk është një fenomen i kufizuar vetëm në Fjerës të Belshit, por një realitet që po prek të gjithë qarkun dhe mbar vendin. Shumë banorë zgjedhin të largohen në kërkim të një jete më të mirë, duke lënë pas fshatra dhe komunitete gjithnjë më të zbrazët. Festat godasin ekonomin, por shpërblejnë qytetarët me lumturi dhe siguri. Pushimet i bëjnë punonësit më të freskët dhe javën e punës më produktive. Djegë material. Çdo pranverë, vendet e Europës organizojnë ditë pushimi për festa të ndryshme, si Pashkët, Dita e punës dhe festa të tjera lokale. Danimarka dha një shembull të qartë në vitin 2024. Qeveria noloi Store Dag, një festë 340 vjeçare, që binte të premten e 4 pas Pashkëve.
jo për arsye fetare, por për të mbledhur më shumë taksa dhe për të financuar shpenzimet e mbrojtjes. Anulimi solli rreth 400 milionë euro të ardhura shtesë, por shkaktoi protesta dhe disa qytetarë festuan ditën në mënyrë jo zyrtare. Edhe Portugalia ka përjetuar situatat të ngjashme. Në vitin 2012, 4 festa publike u anuluan për të kursyer gjatë krizës ekonomike, por u kthye në 2016 kur ekonomia u stabilizua. Studimet tregojnë se çdo ditë feste zvogëlon prodhimin e vendit me rreth 0.08%, por kjo nuk është një humbje e madhe, sepse shpenzimet për turizëm, restorante dhe argëtim mbushin pjesërisht bashllokun. Humbja ndihet më shumë në fabrikat dhe prodhimin industrial, ndërsa në fusha si bujqësia dhe mineralet preken më pak. Ka dallime të mëdha midis vendeve, Gjermania ka 9 festa kombëtare, ndërsa Lituania dhe Kipro nga 15. Sa më shumë festa ka një vend, aq më shumë prodhim humbet, por efektet absolute janë më të vogla për ekonomitë më të vogla. Ekonomistët theksojnë se ditët e pushimit nuk janë thjesht një kosto për ekonominë. Punojësit që pushojnë mirë janë më energjik dhe më produktiv gjatë javës. Vitet me më shumë festa gjithashtu shoqërohen me më pak aksidente dhe njerëzit ndihen më të lumtur. Pushimet ndikojnë pak ekonomikisht, por përfitimet për shëndetin dhe mirëqenien e njerëzve i bëjnë ato të vlefshme. Qeveria duhet të gjejë një ekuilibër midis kostos për ekonominë dhe përfitimeve për qytetarët. Shkëputemi për pak publicitet. Me afrimin e datës së përmbylljes së mandatit të presidentes Vjosa Osmani në diskursin publik është intensifikuar debati rreth procedurave që duhet të ndiqen në rast se nuk arrihet zgjedhja e një presidenti të ri brenda afateve paraprake. Njohës të kushtetutës kanë theksuar se sistemi juridik i vendit parashikon mekanizmat të qartë për tejkalimin e një situate të tillë, duke garantuar vazhdimsinë e funksionimit të shtetit. Në qendër të këtyre zhvillimeve mbetet roli i Kuvendit të Kosovës, i cili përmes kryetares së tij merr përkohësisht kompetencat e kreut të shtetit, si edhe detyrimin për të avancuar procesin e zgjedhjes së presidentit të ri. Në të njëjtën kohë, ekspertët ngrenë edhe mundësinë e zhvillimeve të tjera politike, përfshirë shpalljen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme nëse institucionet nuk arrin të përmbyllin procesin brenda afatit kushtetues prej 6 muajsh. Kjo situatë po shihet si një test i rëndësishëm për funksionimin demokratik dhe për pjekurinë institucionale të vendit. Zgjedhja e presidentit, negociatat midis subjekteve politike për këto, por jo vetëm, do të bashkëbisedoj me kënaqësi me Argjend Zejnaj. Argjend, përshëndes. Edhe unë ju Willier. Faleminderit për juve dhe për të gjithë shikues të Euronews. Kënaqësi. Besoj nesër përfundon mandati i presidentes Vjosa Osmani. Nga nesër çfarë ndodh me këtë post të rëndësishëm të shtetit? Kjo më shumë se themi duket pak si një kapitullim i shtetit, por është një manovër e radhës e detyrume, në këtë rast, për i kushtetutës, edhe pse unë me thonë drejtën kom prit personalisht që Vjosa Osmani do të duhet përplasej edhe njëherë me kushtetutën, që të dërgonte një kërkesë sajen. Po, dëgjohesh, Argjend. Përsa i përket. A dëgjona? Po, patjetër, dëgjohesh shumë mirë. Unë kam pas pritje që zone Osmani, si presidente, të cilës ju themi urzu dekreti i shpërndarjes së kuvendit, nëse gjykata kushtetuese ka thonë që ky dekret nuk prodhon asnjë efekt juridik dhe rrjedhimisht i ka dhënë shans partisë parë, qeverisë Kurti edhe 34 ditë tjera, të duhet që këto ditë që nuk janë kalkuluar partisë parë, të mos i kalkuloheshin as zonës Osmani dhe të vazhdonte zona Osmani, edhe për këto 34 ditë, rrjedhimisht edhe për këto 25 ditë të mbetura, të qëndronte në zyrën e presidencës së Kosovës dhe kështu të behej kompatibil, të behej e plot aktgjykimi i gjykatës kushtetuese. Përndryshe, ky aktgjykim në raport me presidencën, në raport me zonën Osmani, si dekretuese e shpërndarjes së kuvendit, vendimi të mos gjykata kushtetuese o sjell sikur ajo shpreha popullore për dikën nën, për dikën njërik.
Pra i ka dhënë të drejtë Albin Kurtit, ndërsa nuk i ka dhënë të drejtë që të vazhdoj të qëndroj në kushte formale, kam fjalën, për ndryshe, për sa i përket personalisht, se si e mendoj une, zonë Osmani, prej këtij dekreti, prej këtij rrëzimit të dekreti e tutje, ka pas të panevojshme të qëndroj në zyrën e presidencës dhe për të na dhënë një shembull të një institucionaliste sikur ka provu vazhdimisht të na prezantohej, zona Osmani do të duhet të jap të dorëheqet në momentin kur gjykata kushtetuese ja ka rrëzu, siç e thash, dekretin presidencial për shpërndarjen e kuvendit. Për të rikthyer tek çfarë do të ndodhë pas ditës së nesërme, kjo është një diagnozë papikorisë sonë shtetërore. Kalimi i zyrës të zonës Axhive është dëshmi se kjo elita jonë politike preferon më tepër, themi, vdekjen klinike të këtij shteti, të institucioneve, para se të ulet në një tavolinë pa kushte për sa i përket çështjes së presidentit, sepse nuk sjell asgjë tjetër përveç se një materializimin e detyrave të tij saj kushtetuese, që është ruajtja e kohezionit institucional e social, edhe uniteti shoqëror edhe shtetëror. Pra, në këtë frymë do duhet që këto parti politike, ky spektër politik të uleshin, të merreshin vesh dhe të mos kishim nevojë sot të bëjmë kalimin nga një presidente fuqiplote që ka qenë deri në ditën e nesërme që do të jetë, në një presidente UD, por të kishim një kalim nga një presidente fuqiplote tek një president fuqiplot ose presidente fuqiplote. Pra, ne po shohim një paradoks në këtë simetri, në këtë pjesë lineare. Lëvizja vendosur nesër do të ketë në dorë edhe vulën e kuvendit, edhe ata të presidencës, por pa të vota edhe të vetat të opozitës. Ato pra janë vula të dyjat janë të ngrira, për shkak se edhe për presidentin, por edhe për marrëveshjen ndërkombëtare e ligjet që i kërkojnë 2/3, ky kuvend, kjo shumicë parlamentare është e paralizuar dhe rrjedhimisht me këtë dhe duke e parë disponimin deri në këto orë, zotri Kurti as që është interesuar, as që çon kokën që të provojë të bëj bashkë të gjitha partitë politike dhe të gjejnë një gjuhë përbashkët, ose vërtet të dalin me një emër konsensual, ose të shpallin zgjedhjet e jashtëzakonshme dhe të mos na mbajnë në të tilla situata të pauzës, për shkak se nuk po i nevojiten në shtetin e Kosovës. Pra, nga nesër, po thoni Argjend, do të jetë kryetaria e Kuvendit të Kosovës, ndjes që do të mbaj postin e presidentes së vendit. Por, nëse do të bëjmë një analizë të këtyre ditëve, mbas vendimit gjykatës kushtetuese, si ka qenë përqasja e subjekteve politike për të arritur konsensus për gjetjen e presidentit? E këtu e kanë fjalën nga vetëvendosja, si forca më e madhe, qeverise, apo edhe nga opozitarët, subjektet politike opozitare? Tash me thash edhe pak më herët, na kanë vjet i lirë edhe 25 ditë. Po. Deri në ditën finale kur çysh e ka dhënë gjykata kushtetuese. Unë me sa për shoh disponimin do të përdoren këto ditë sa për të mbushur municionet për fushat. I mbushin, themi, armët politike dhe kemi deklaratat kopaskoshme, e patëm në ditën e djeshme, në ashtu një debat ndërmjet ish kryeministrit Haradinaj dhe taborit të ministror të zotit Kurti, dhe si për çudi Zonja Grëvalla e luajti shumë mirë rolin e bodyguardit të zotit Kurti për shkak të reagimit të saj. Është një vërtet e madhe, po sulmuan gjithë segmentet qendrore të një shteti demokratik, siç janë mediat, opozita, shoqëria civile, gjithandej. Zotri Kurti me këtë luftë që po i shpall secilit për këtyre segmenteve që duhet të ishin, në thonjë apo them, të paprekura nga aspekti politik, por jo ai legal dhe juridik, na tregon që e ka synim, duke qenë se ka hek pirani ditës opozitën, nuk e kalkulon fare këtë opozitët këtyre ditëve, atëherë i ka shpall tashmë i ka shpall luftë pushtetit katërt, siç e njohim ne, pushtetit e medjave dhe të shoqërisë civile, që këto t'i devalvojë sa më shumë që t'i të mundur,
që kur do të hyjnë në fushat zyrtare të mos populli, qytetarët, sidomos diaspora, fatkeqësisht, të mos ketë kujt i besoj për shkak se kemi mbrit deri në këtë stad sa zotri Kurti dhe eksponentët e tij, shpura e tij, edhe partijake, edhe qeveritare, po ngarendin që të denigrojnë secilën pore të jetës, secilin segment dhe secilin profil të njerëzve që merren me aktivizëm politik edhe social në Kosovë. Por në këtë rrafsh në Kosovë pra ka humbur besimin reciprok, në arsye rikthehemi partive politike. Opozita është çdo emër të mundshëm të propozum prej zotrit Kurti ose partisë vetëvendosje, duke përfshirë edhe dy prej tyre që janë tashmë të propozuar edhe që nuk po dihet fati i atyre në shkrimeve të cilat themi janë djeg tashmë janë konsumuar duke ia dhënë 30 nga ta e zotrit Konjusa dhe 30 nga ta e zonës Koçaku. Pra po harrojnë diçka që derisa ne merremi me këtu lojra të numrave, harta gjeopolitike, edhe për rreth nesh, por edhe në aspektin global, po digjet lidhur gjithandej dhe ne i shohim çdo ditë këtu lëvizje dhe na si për çudi po sillemi si një luks që mund të qëndroj pa kokë shteti në radhë parë në mes të një studie globale, siç e thash, e cila është e pashëndetueshme. Edhe nëse presim që siç jemi mësuar zotën, që ndërkombëtarët, në këtë rast Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të na zgjidhin çdo herë këtu nyje, atëherë duhet të pranojmë se jemi një protektorat mal. Edhe jo siç kemi qenë shtetëror në aspektin ndërkombëtar, për shkak se ato kemi kaluar, por që jemi një protektorat mental, që nuk di me qeverisë dhe na duhet gjithmonë dikush si tutor ose dikush si mentor të na qëndroj të koka dhe të na i vizatoj vijat e trasha e të cilat ne duhet të i mbushim me politikë bërje. Argjend, cili nga dy skenarët është më i mundshëm në gjykimin tënd? Zgjedhje të jashtëzakonshme apo zgjedhja e një presidenti të ri? Me sa e thash, Ilir, me sa po i shoh qëndrimet e të gjitha taboreve, këtë rast, për i përdorin, për i mbushin arrodhat e veta për të përballur edhe në zgjedhje të jashtëzakonshme. Se sa do të ketë ndikim kjo, nëse do të mbaheshin zgjedhjet tek zgjidhja e kësaj nyjes presidenciale, unë jam shumë pesimist që në këto kalkulime, në këto konjektura, në këto përllogaritje, askush nuk do të na dalë, dhe mirë që nuk do të na dalë, zotën, që ti marrë 80 deputet vetëm dhe të ketë mundësi që të zgjedh edhe të konstituojë edhe kuvendin, të zgjedh edhe qeverinë dhe të marrë edhe presidentin, për shkak se këtu janë tri figurat kryesore shtetërore e të cilat po t'i ketë një parti politike e vetme në dorë, pastaj do të kalojmë nga një demokraci në një autokraci e cila do të mund të bëhej shumë e rrezikshme për të ardhmen e Kosovës dhe me domos jo në një parti të vetme dhe ajo parti nuk duhet të jetë vetëvendosje dhe jo të menaxhuara nga zotri Kurti, për shkak se drejt asaj rrugë po provon, po na shtyn me zër, me dhunë, me shku. Argjend, a do t'ishte udhës, do t'ishte me vënd një ndërhyrje nga ana e ndërkombëtarëve në kushtet kur kemi disa zgjedhje të përgjithshme të përsëritura, një ngërç të zgjatur politik edhe ai përsëritur gjithashtu, duhet ketë një ndërhyrje apo për hir të, le themi, konsolidimit të shteteve të Kosovës, demokracisë së saj, edhe për ca kohë duhet të rinë larg nga Kosova këto reagime? Si e shikon këtë pjesë? Ilir, nuk e thash, jo me këtë e thash në fillim që kushtetuta një këtë kalimin nga një president e fuqiplot tek një qartë, e kisha fjalën ndjes, Argjend, e kisha fjalën do të shkojmë drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme, cilat në gjykimin tim do të prodhojnë vetëm kosto për qytetarët edhe kapricio nga ana e vetëvendosjes se diçka të re nuk ka për të ndodhur. Edhe i marrë të kesh në raport me botën demokratike, me aleatët tonë, të cilët nuk kanë kohë në këto rrethona me na nejtë afër, siç e thash, se janë të zënë gjithandej me luftrat Rusi-Ukrainë, lindja mesme dhe të gjitha të tjera më radhë. Prandaj po them që ne po dërgojmë mesazh të keq, se në momentin kur aleatët tonë nuk janë afër neve, nuk po merren me neve në kuptimin ditor, ne i kemi disa qëndrime edhe takime ju i shini, domethënë edhe të vendeve të kuintit,
por respektivisht edhe të zonës Pratipati, e cila mund tenton që të ofrojë mesazhin e nevojës, urgjencës për të konstituuar institucionet deri në fund, duke përfshirë edhe presidentin, por rrjedhimisht nuk i kemi atë mentorimin siç e kemi pas për shkak se të gjithë njerëzit dhe shtetet dhe organizatat që kanë investuar në ndërtimin e demokracisë së shtetit Kosovës kanë pandesë se ne jemi pjekur sado që të vazhdojmë të mbajmë shtet, kemi demokraci funksionale dhe rrjedhimisht të mos kemi të tilla ngërçe çfarë po na kërcënohen. Ne nëse të shkojmë në zgjedhje në qershor, ne nuk do të na jap askush garancë se do të shkojmë prapë edhe në fund vit prapë në zgjedhje. Për shkak të po ashtu për shkak të presidentit. Nëse shohim në këtë përbërje, nëse do të vazhdoj të jetë partia vendosuese partia e parë, po pa shumicën pe 2/3 për të zgjedhur, siç e thash, edhe presidentin, dhe uroj që të mos jetë në këtë gjendje, për shkak se është shumë rrezikshme. Dhe një opozitë e cila është fragmentarizuar zaten, edhe e dopt në shpirtin e saj politik, në ofrimin e alternativës. Atëherë prapë do të na përsëritet e njëjti skenar. Dhe kjo deri në pafundësi, derisa të mos bjerë ose zotëri Kurti në ndonjërin prej partive që janë momentalisht opozitë, ose nëse deri në momentin sa nuk do t'i marrë zotëri Kurti 80 deputet në Kuvendin e Kosovës. Dhe kjo as pak nuk është mesazh i mirë për të gjitha segmentet, edhe për ato investive, por edhe për ato diplomatike, por edhe për ato të konsolidimit të shtetit dhe pjekurisë tonë për të vazhduar matutjet drejt përmbylljes së dialogut me Serbinë dhe drejt integrimeve euroatlantike, të cilat janë shumë të nevojshme, edhe njerë për ripërsëritin në këtë vorbull të madhe e të zezë që i përikanosë të gjithë botës e lëremo Kosovës, që kemi fshinin tonë armisori cili armatose çdo ditë, siç është Serbia. Qartë. Argjend, në fund do të pyesja pak edhe përsa i përket zhvillimeve në kontekstin global, si pasojë e konfliktit që po zhvillohet midis SBA-ve, Izraelit dhe Iranit, ka pasur inflacion i cili ka prekur edhe Ballkanin. Për këtë arsye, ditën e sotme kryeministri Kurti ka ndërmarrë një sër masash. Në gjykimin tënd, të mjaftueshme vendosur në kontekstin e zhvillimit financiar të Kosovës? Ilir, ajo që është esenciale, ne dim që vendet tona, edhe Shqipëria, edhe Kosova, edhe përgjithësi vendet e Ballkanit, kryesisht punësimet më të mëdha bëhen në sektorin publik dhe të gjitha qeveritë, të gjitha partitë nga rendin që sa më shumë të kapin këtë sektor për t'ia garantuar vetes edhe zgjedhjet e ardhshme përfituare. Dhe rrjedhimisht në Kosovë është duke zhvilluar një debat i madh për sa i përket ndërhyrjeve të qeverisë të nevojshme, por të cilat ka zgjedhur që ti piketoj duke shikuar me shumë lup. Në këtë rast ka ndërhyr me pagën e 13 siç e kemi në DNI tek sektori publik, por sektori privat po përballet me të njëjta çmime çfarë përballet edhe sektori publik, i cili megjithatë e ka marrë një lloj satisfaksioni financiar, siç është paga e 13. Pra, as nuk po ndërhyjnë tek akciza e derivateve të naftës, as tek TVSH-ja, as nuk e kanë lëshuar dorën në kuptimin e ndihmës me një pako për emergjente për të ndihmuar të gjitha kategoritë shoqërore që është shumë e nevojshme, edhe pse nuk e parapëlqej zaten, domethënë se konceptualisht nuk përkon me, por nevoja është e tillë që duhet qeveria të ndërhyjë me masa konkrete që t'ja ul alibin tek e fundit bizneseve, se bizneset në kapitalizëm këtë e kanë dëshirë, krizat që t'i rritin çmimet pak, t'i deformojnë ato dhe sa më shumë të krijojnë të hyra për vete, duke harruar se këta qytetarë po përballen me inflacion të madh, me të hyra të vogla dhe rrjedhimisht janë rritur edhe çmimet e produkteve bazë, jo vetëm tyre që konsiderojmë të luksit, se tashmë edhe derivatet e naftës nuk është si kanë mbet të tëra edhe për të gjitha kategoritë luks, për shkak se i kemi në të njëjtën linje edhe bujqit që tash është më koha stina në të cilën do të aktivizohen, do duhet të aktivizoheshin bujqit për të ripunuar tokat e tyre, për të na ofruar siguruar bukën të cilën e proklamojnë në çdo vjesht këto qeveri e proklamojnë si janë të mjaftueshme, e zaten sa herë po kemi kriza, po e shohim të vërtetën që nuk janë mjaftueshme dhe duhet më punu ende më shumë. Pra ne të gjithë fokusin, edhe si shoqëri, edhe si politik, e kemi me sy drejt presidencës ose eventualisht drejt zgjedhjeve të ardhshme dhe askush nuk e ka fokusin tek çështjet elementare, esenciale, siç janë gjendja ekonomike, financiare, mirëqenia
dhe mungesa e madhe me plot bindje, po them mungesa e madhe e investitorëve, qoftë ata të diasporës tonë, por qoftë edhe ndërkombëtar në kuptimin e plot fjalës edhe si shtetas, për të ardhur dhe për të pru vendet punës. Dhe të gjitha këto që mungojnë, edhe kur jashtojmë këtë krizën globale me luftra, konflikte gjithandej, në rritet jashtëzakonisht shumë rreziku i një kapitullimi social edhe ekonomik. Argjend, faleminderit. Faleminderit dhe ju, Velir, zot mirë. Përmjet qetë. Mirë, do të vjojmë me tjera informacione nga zhvillimet kryesore të ditës sot me Erion Veliaj dhe prokurori Olsi Dado u përballën në gjykatën administrative pas padisë së kryebashkiakut të Tiranës, i cili ka bërë për prokurorin e SPAK për vlefshmërinë e emërimit të këtij të fundit. Gjykata vendosi të shtyjë vendimarrjen për një seancë tjetër më 8 maj. Këtë të premte u zhvillua në gjykatën administrative procesi mes kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj dhe prokurorit të SPAK Olsi Dado. Kryebashkiaku i Tiranës Erion Veliaj depozitoi më 23 janar në gjykatën administrative të shkallës së parë Tiranë një kërkesë paditje ndaj institucionit të presidentit dhe prokurorit të posaçëm Olsi Dado, ku kërkonte konstatimin e pavlefshmërisë absolute të dekretit të vitit 2008 për emërimin e Olsi Dados si prokuror. Sipas padisë së Veliajt, emërimi i Dados është bërë në një kohë kur ligji nuk e lejonte këtë pa kryer më parë shkollën e magjistraturës. Veliaj kërkon gjithashtu që Këshilli i Lartë i Prokurorisë të detyrohet të marrë vendim për përfundimin e menjëhershëm të statusit të magjistratit dhe të ushtrimit sipas tij të paligjshëm të detyrës së prokurorit nga Olsi Dado. Veliaj mbërriti mëngjesin e sotëm në ambientet e gjykatës për ta ndjekur nga afër procesin. Ndërkohë nga ana tjetër, avokati i Olsi Dados kërkoi që gjykata të mos e pranojë këtë padi. Sipas tij, pala paditëse nuk ka ndonjë interes dhe se në ndjekjen penale ka dhe një prokuror tjetër, çka do të thotë se nuk ndikon tek ndjekja penale. Vet prokurori Olsi Dado mësohet se nuk ishte i pranishëm në seancë. Gjykata vendosi ta shtyjë vendimarrjen në seancën tjetër të datës 8 maj. Policia rrugore në Gjirokastër ka intensifikuar kontrollet gjatë muajit mars, duke ndëshkuar mira drejtues mjetesh për shkelje të ndryshme të kodit rrugor dhe duke rritur masat për sigurinë në rrugë. Bluta rrugores në Gjirokastër për gjatë muajit mars kanë ndëshkuar me masa administrative 2518 drejtues mjetesh për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Për gjatë këtij muaji janë arrestuar 5 drejtues mjetesh dhe është proceduar penalisht një tjetër për veprat penale, drejtimi mjeteve në mënyrë të parregull dhe shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor, si dhe janë pezulluar 7 leje drejtimi. Numrin më të lartë të gjobave e zën shkelje për te kalim shpejtësie me 713 masa administrative, ndjekur nga 691 masa për ndalim ose qëndrim të gabuar, 573 masa për parakalime të gabuara dhe 169 masa për mosvendosjen e rripit të sigurimit. Aksit kombëtare që përshkojnë qarkun Gjirokastër, si Tepelen, Gjirokastër, Kakavi, Kardish, Delvin dhe përmet të dogana e triurave, monitorohen me pajisje bashkohore me qëllimin e menaxhimit të trafikut dhe evitentimin e shkeljeve që përbëjnë rrezik për aksidente apo pengesë për qarkullimin. Policia rrugore e Gjirokastrës u bën apel të gjithë drejtuesve të mjeteve që të zbatojnë me rigorozitet rregullat e qarkullimit rrugor, të shmangin parakalimet e gabuara, përdorimin e celularit gjatë drejtimit, si dhe drejtimin e mjetit në efektin e alkoolit me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Kemi lajmet nga bota. Në Iran po kryen operacione kërkimi për pilotët amerikanë të një avioni luftarak të rrëzuar në jug të vendit. Ushtria amerikane ka angazhuar mjetet shumta ajrore, ndërsa autoritetet iraniane kanë premtuar shpërblim të majëm për KGN ose i vret anëtarët e forcave ajrore armike. Forcat e armatosura të Shteteve të Bashkuara po kryen një operacion kërkimi për një nga pilotët e tyre që ndodhej në bordin e një avioni luftarak të rrëzuar në jug të Iranit. Lajmin e ka bërë të ditur agjencia e lajmeve Tasnim, e cila varet nga trupat e Gardës Revolucionare Islamike. Sipas burimit mediatik, helikopter amerikan, avion dhe dron mbikëqyrës janë angazhuar në këtë operacion. Sërish mediat iraniane kanë raportuar se autoritetet u kanë premtuar shpërblime financiare personit ose personave që do të kapin pilotin të gjallë. Guvernatori i provincës jugore iraniane ku dyshohet se avioni ka deklaruar se ky është prioriteti i autoriteteve vendase. Ata që arrin të kapin ose të vrasin forcat armike do të vlerësohen në mënyrë të veçantë, ka thënë zyrtari i cituar nga agjencia e lajmeve ISNA, e cila ka saktësuar se shpërblimi mund të arrijë deri në $150.000. Lajmi për rrëzimin e 2 avionëve të tipit F-35 ka hasur në kontradita të shumta dhe vetëm në orët e vona të pasdites së premtes ka ardhur një konfirmim nga zyrtarët amerikan
të cilët kanë deklaruar se bëhet fjalë për një avion të rrëzuar. Është një avion luftarak që është qelluar dhe rrëzuar në Iran dhe aktualisht po zhvillohen kërkime për gjetjen e antarëve të ekuipazhit, ka deklaruar një burim në kushte anonimiteti për agjensinë Ajox, Reuters dhe gazetën New York Times. Për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ju mund shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Programet tona tashmë mund të ndiqni edhe në radio në frekuencën 105.7. Përshëndetemi bashkë këtu në orën 19 jeni me Mirela Milorin. Faleminderit për vëmendjen.